Mirëmëngjes dhe mirë se vini në Breaking. Do të jemi edhe sot bashkë për 3 orësh për të përcjellë të gjitha lajmet dhe zhvillimet e ditës nga vendi, rajoni dhe bota. Do të lidhemi më një herë, kam kënaqësinë të kem në një lidhje Skype në këtë moment një mik të përhershëm të Breaking, avokatin Kujtim Cakrani. Gjithashtu do të jetë me ne edhe avokati Gentian Seriani. Do ta nisim këtë transmetim me një ngjarje të rëndë që ka tronditur opinionin publik 10 ditë më parë. E kam fjalën për incidentin që ka ndodhur në shkollën Fanoli, ku për fat të keq ka mbetur i pajet Martin Cani, vetëm 14 vjeç. Sot në akuzë është një bashkëmoshatar i tij, i cili ka një mas sigurie arrest me burg, por ndodhet ende në spital, por çdo ditë e më tepër shtohen dyshimet për një tjetër të mitur të përfshirë në këtë ngjarje të rënd. Mirëmëngjes zotrin të nderuar, mirë se vini në Breaking. Mirëmëngjes. Unë do doja ta nisja këtë bashkëbisedim me avokatin Gentian Seriani, duke qënë se është një prind i përfshirë edhe në organizimin e protestës së zhvilluar ditën e djeshme në orën 17 për para Ministrisë Arsimit. Avokat, pse ka kaq shumë pikpyetje në lidhje me këtë ngjarje vërtet të rëndë që ka shokuar qytetarët dhe që kërkohet me insistim të zbardhet nga momenti në moment? Pse kaq e vështirë? Janë sekuestruar pamjet nga kamerat e sigurisë, të paktën këtë konfirmon policia. Ndërkohë që dyshimet janë se mund të jetë dhe një mitur tjetër i përfshirë, pra janë përdorur dy thika në atë përleshje të ndërmjet të miturve. Ende nuk është sqaruar itinerari që ka zgjedhur autori i dyshuar, që ka përshkuar për të larguar nga vendi i ngjarjes. Kush e mori në makinë, kush e shoqëroi në spital? Pse kaq shumë të pathëna? E para, na ka ardhur mirë kur prindi i Luisit, i djalit i cili është plagosur, ka hedhur dritë mbi ngjarjen. Ka dhënë disa deklarata, të cilat nuk ishin në shprehur më parë në deklaratat e policisë së shtetit shqiptar. Deklaratat e tij janë që të përfshirë në këtë ngjarje kanë qenë 5 persona. Ndërkohë që ne shohim që nga policia, nga deklarata e policisë, tregohet që janë përfshirë vetëm 4 persona. Pra një person nuk tregohet që është përfshirë në këtë ngjarje. E dyta, vjen edhe reagimi i shoqërisë dhe reagimi i prindërve vjen si pasojë e heshtjes dhe mos mbajtjes së përgjegjësisë të institucioneve të cilët janë përgjegjëse për të bërë një transparencë rreth ngjarjes. Nga diskutimi që kemi pasur dje me të dy prindërit, me prindërit e Martinit, të ndjerit Martinit, po edhe prindin e Luisit, atë ditën e premte, po themi, kur ka ndodhur ngjarja, ka pasur përplasje 3 ditë përpara se të ndodhte ngjarja e rëndë. Po. 3 ditë para se të ndodhte për ngjarje. Po edhe ditën e ngjarjes ka pasur 3 ngjarje të mëparshme. Fëmijët janë konfrontuar në orën 8 të mëngjesit, janë konfrontuar në orën 10:30 sërish në pushim të gjatë, dhe më pas janë konfrontuar edhe ku ka ndodhur ngjarja që ka ndruar jetë Martini. Pra, çfarë ka ndodhur me strukturat e institucionit arsimor? Pse nuk janë lajmëruar prindërit? Të njëjtën gjë e shprehin dhe prindërit. Pse nuk u lajmëruam ne për të menaxhuar situatën? Pse nuk është lajmëruar se PZ-ja e zonës, i cili duhet shkonte atje për të marrë dhe për të ndjekur rastin? Por kjo nuk është bërë transparente. Ne sot nuk kemi një hetim administrativ për sa i përket gjithë masave që janë marrë nga institucioni arsimor për të parandaluar atë çfarë ndodhi atë ditë. Në mungesë të kësaj transparencës dhe në mungesë të mbajtjes së përgjegjësisë së institucioneve, prindërit dalin dhe protestojnë, prindërit dalin dhe të kërkojnë që të mos përsëriten më situata të tilla në shkollat e fëmijëve tanë. Përpara se të kaloj tek avokat Cakrani, do doja t'ju bëja edhe një pyetje tjetër. Ju, avokat, keni kontaktuar edhe me prindrit e Martinit të ndjerë, por edhe me prindrit e autorit të dyshuar të kësaj ngjarjeje? Më vjen mirë që sot ka një lëvizje nga ana e prokurisë, e cila po shkon dhe t'i marri sërish deklaratën Luisit në ambjentet e spitalit. Që do të thotë reagimi djeshëm i shoqërisë, reagimi djeshëm i prindërve, kanë nxitur një lloj hetimi proaktiv nga ana e prokurorisë së çështjes. Mendoj dhe do doja që drejtësia të shkojë atje ku duhet, të paktën të jetë një formë ngushëllimi për prindërit e Martinit, të cilët
jam abitur ku i kam takuar dje që kanë gjetur një forcë për ta përballuar këtë ngjarje që mendoj se nëse do të ishin nuk do ta gjinin dot atë forcë. Pra e pakta gjë që mund të bëjnë institucionet shqiptare të vendosin drejtsinë dhe të jetë një lloj ngushëllimi për atë familje. Ju keni takuar edhe prindrit e autorit të dyshuar që po mjekohet në spital privat? Jo, me prindrit e autorit të dyshuar nuk kemi pasur kontakte, kemi pasur kontakte vetëm me prindrit e martirit dhe me prindin e Luisit, të cilët janë edhe dy fëmijë të cilët janë plagosur apo njëri kanë nga informacionet që ju keni marr avokat, duke qenë se jeni edhe një njeri i drejtësisë, besoj se keni patur kontakte edhe me kolegët tuaj. Kush është i mituri i pestë që fshihet dhe që nuk ka dalë ende të paktën në raportet e publikuara deri tani? Për kë bëhet fjalë? Në fakt ka një dokument të OPG-s i cili ka shkuar në vend ngjarje në momentin e parë, të cilët e ka përfshirë personat pestë në atë proces verbal. Pra ne kemi sot një dokument zyrtar nga ana e organit të hetimor që e ka përfshirë që në momentin e parë personin e pestë në këtë ngjarje. Kështu që po ti referohemi vetëm atij proces verbal që është proces verbal i parë në vend ngjarje. Mendoj që gjithë aktet që do të prodhohen më pas duhet patjetër që ta kenë nismën nga ai proces. Dhe rrjedhimisht është ky i mitur që mund të ketë përdorur edhe armën tjetër të ftohtë, edhe thikën tjetër? Luisi tregon që un jam të goditur nga dy persona. Në trupin e Martinit shprehet Luisi që sërish janë përdorur dy thika për goditje. Mjafton që organi hetimor dhe organi akuzës të kryejë ashtu siç duhet, në mënyrë të pandshme dhe në mënyrë transparente gjithë procedurën dhe mendohet se do të dalë dhe personi i dytë ashtu siç është në proces verbal. Po thjesht vetëm duhet që të jetë një proces i drejtë dhe transparent. Qartë. Ju falenderoj shumë avokat për të gjitha detajet që ndatë me ne. Ju uroj ditë të mbarë. Avokat Sakrani. E kemi diskutuar edhe më parë këtë ngjarje vërtet të rëndë. Sigurisht që është një ngjarje që duhet zbardhur sa më shpejt dhe opinioni publik të informohet, duke qenë se të paktën informacionet që janë shpërndarë deri tani kanë qenë të cunguara, edhe kontradiktore hera herës. Ju keni informacionet çfarë ka ndodhur realisht, kush është ky i mitur që ruhet dhe nuk shfaqet në asnjë raport përveç raportit të parë, dokumentit të parë që është mbajtur fillimisht me një pas ngjarjes? Kjo është një nga ato ngjarje që ka tronditur rënd opinionin publik. Është një fëmijë i cili është vrarë në derën e shkollës. Prokuroria ka një procedurë që ka detyrimi ligjor që të japi informacione publikut për shkak të rëndësisë që ka kjo çështje, sepse mos harrojmë që sot në shkolla prindrit janë të tronditur, pra prindrit që kanë fëmijë në shkolla publike janë të tronditur, pra janë me frikë në zemër sepse fëmija i tyre mund të pështojë të njëjtin pas ose më dhe kështu që duke marrë parasysh këtë, them që organi procedurës deri më tash nuk ka zbardhur akoma 50% të ndaj dhe unë i bëra pyetjet në fillim, pra cili është itinerari që kanë ndjekur i dyshuari? Po. Është një person tjetër me thikë që ka goditur dhe ai po mbahet i fshehur nga policia dhe nga prokuroria. Duhet të kuptojmë diçka, Fioni. Hetimet nuk i bën policia. Hetimet i drejton prokuroria. Dhe policia mund të shkojë në vend ngjarje në momentin e parë, pastaj hetimet, çdo lloj veprimi procedural bëhet nga ana e organit të procedurës, nga prokuroria. Dhe unë nuk kam fare pse të merrem çfarë ta policia, çfarë nuk ta policia. Unë merrem me organin e procedurës, me prokurorinë, e cila deri sot nuk kanë dhënë asnjë informacion zyrtar për këtë ngjarje. Ne jemi mësuar që informacionet zyrtare i dëgjojmë gjithmonë nga policia, por në fakt nuk duhet t'i dëgjojmë nga policia, por duhet t'i dëgjojmë nga organi akuzës. Organi akuzës është një hije totale
dhe ka mbërthyer një anë opinionin publik, thash opinioni publik, sidomos ata që kanë fëmijë sot në shkollat e Shqipërisë, që është një gjendje, është një gjendje alarmante, një gjendje akti çdo prind që ka sot fëmijën. Dhe prandaj them që duke marrë shkas nga kjo, mendoj edhe si profesionist them që organi procedurës nuk ka lëvizur dhe nuk ka bërë asnjë veprim për të zbardhur të gjithë dinamikën dhe rrethanat e ngjarjes. Rrethanat e ngjarjes kanë ndodhur në oborrin e shkollës, kanë qenë një grup personash të cilën kanë goditur me thik. Jo vetëm se kanë qenë prezent, po kanë goditur dhe janë dyth mjetë e prerës dhe të mjetëve të ftohta siç është thika në trupin e tashmë të ndjerit, edhe në trupin e person e fëmis që është i plagosur në spital. Po, por pra, ende nuk dihet se kush është i mitur i tjetër që i ka përdorur këtë mjet prerës. I mitur i tjetër është personazh, është një fëmijë i personazhit të cili policia nuk do që ta bëj publike. Prokuroria nuk do që ta bëj publike për shkak të rëndësisë së personit apo të njerëzve që ka ky person. Prandaj kjo çështje është lënë në arrest. Mos harron diçka që është skandaloze, Fiori. Është skandaloze sepse nuk ka nisur Ministria e Arsimit, nuk ka nisur një hetim të brendshëm. Shkolla nuk ka nisur një hetim të brendshëm. E kupton ju që shkolla nuk ka në faqen e saj për para 2 ditësh nuk ishte hedhur as bushllime për familje. Nuk ishte hedhur asnjë rresht aty të thoshte të kërkonte ndjes familjes. Po kishte aty në shkollë lloj lloj statuse të Melogeta Manastilliun e me kryeministrin e kështu me radhë, dhe nuk kishte hedhur një status që të ngushëllonte familjen dhe apo të ndjerin e kështu me radhë ose të nxitë atë shiritin e zisin nxitë zakonisht në faqet e institucioneve. Kështu edhe Ministria e Arsimit nuk mbajti asnjë përgjegjësi, madje nuk i kanë shkuar në varrim, e dini që nuk i kanë shkuar në varrim. Ti çoni një tuf lule fëmis, as Ministria e Arsimit, as drejtoria arsimore dhe as institucion tjetër i arsimit. E kanë lënë, më thënë, e kanë lënë të çështje që të harrojë. Besoj se ju kujtohet kur u vran dy policë, vran në një qytetar disa vite më parë, ku shkoj aty kryeministri, si brëshëm, i vidhë pension, ma tje i dhane dhe i qek financiare e kështu me radhë. Pra na i them që kjo qështje është një qështje që duhet hetuar, sepse neglizhenca që ka sot institucionet që ka, nuk kërkojnë vetëm zbardhjen nga ana e organit të procedurës si që është prokuroria. Kërkojnë zbardhja edhe mënyrat me mjete administrative. Mjete administrative i përdorë Ministria Arsimit dhe Drejtoria Arsimore Rajonale, e cila duhet të ngrinë një grup që të shikojë çfarë ka ndodhur dhe kush janë. Si sa kohë kërkon, autopsia, avokat? Si? Autopsia, sa kohë kërkon që të dalë plot? Shiko, akti i parë është akti mjekoligjor që thikson përse rrethanat pse kanë ndërruar jetë. Pra është momenti i parë ku mjekoligjori dhjerë aktin dhe thotë ka ndëruar jetë nga një goditje fatale kështu me radhë. Por mos ka rënd në diçka që duhet ta përmend, Fiori, është që është skandaloze akoma. Ai fëmijë sot do të jetë nëse ato dy zonja që e quan, e shoqëruan të dera që së tuz, urgjeza që së tuz do të kishte marrë dhe do të kishte trajtuar atë dhe sot ai fëmijë do ishte gjallë mes nesh. Por mënyra asilja që pati urgjenca, e që së tuz duke transportuar disa kilometra lartë dhe që të trauma, është një tjetër një veprim që duhet të jetuar në organi procedurës. Si ka mundësi që mos të pranosh një fëmijë, një person, një qytetar, një njeri që të vjen të urgjenca dhe ti nuk e trajton, merë që një spital dhe transporton për një spital tjetër. Pra të gjitha këto e bëjnë këtë çështje shumë komplekse, pa tjetër dhe do kërkoj kohë edhe hetimi dhe zbardhja. Por, të gjitha këto e bëjmë e dritje që ne do të mbajmë mbërthyer edhe në debate, edhe në naturisht edhe në diskutime. Dhe kështu që mendoj që është një çështje shumë sensibil, që organi procedurës është shumë i avashëm dhe shumë i mbështet për vend tani për ta zbardhur këtë ngjarje dhe personat që kanë qenë aty, ata që kanë iniciuar ose ata që kam goditur mbi të djerin apo mbi djali tjetër që sot është në luftë për jetën në spital. Avokat, do kalojmë tek një
tjetër ngjarje, një operacion le të themi i përmasave vërtet të mëdha i SPAK, është kryer ditën e djeshme, shumë urdhër arreste, ndërkohë që unë do të ftoja në bisedë edhe ekspertin e sigurisë, ish drejtuesin e policisë, zotin Arben Hajdar Mataj. Përshëndetje zoti Hajdar Mataj, kënaqësit ju kem në Breaking. Mirëmëngjes, faleminderit. SPAK ditën e djeshme ka goditur një organizatë kriminale, bosët e antarës së cilës dyshohet të jenë favorizuar nga persona të drejtësisë, zyrtarë të policisë, madje të përfshirë ka patur edhe gazetar. 18 urdhër arreste janë ekzekutuar vetëm ditën e djeshme. Atëherë, po, ju dëgjoj. Do doja një koment tuajin. Zoti Hajdar Mataj, më dëgjon? Komentin, ja, thash po si po si thamë. Jo, po. Dëgjo, unë mendoj që du të po në dy rafshe kjo gjë. Në radhë të parë, çdo lloj goditje që bën SPAK, policia, edhe institucionet e tjera, si që mund tjenë, po them, tatimet, pastrimi parave, pra kundër çdo lloj grupi kriminal, ose organizate kriminale, është gjë e mirë dhe është ndobi të interesit të qytetarëve. Kjo është pjesa e mirë, them unë, që ka ndodhë ky lloj operacioni. Po prapë, gjë e mirë që është sepse në klasifikimin që ka bërë këtë radhë SPAK, dhe është hera e parë që bën klasifikimin për një organizatë të mirëfillt kriminale që ka ndryshuar nga grupet kriminale. Pra, tjetër strukturë ka një organizatë kriminale, është nivel më të lartë të veprimtarisë kriminale se sa një grup, çfarë do të jetë, ose grupi thjesht ose grupi strukturuar. Në këtë sens, të thotë akuza që ka ngrit, po prapo është për të vlerësuar nëse janë elementet, sepse pastaj është çështje procedure që nuk u intereson edhe shumë qytetarëve, sa është çështje kur ballafaqohet në gjykatë. Këto janë ato anë pozitive që unë shof në këtë gjodhe dhe vlerësoj në aspektin pozitiv që do lloj goditje që bohët, që do lloj forme qoftë ajo. Por, unë jam pak se thush kritik ose skeptik në mënyra se si na serviret ne si qytetarë dhe thotë këto lloj veprimesh. Sepse kemi 11 urdhër ashtu, kemi 21 urdhër arresti dhe nuk marrim vesh se përveç 3-4 personave që janë bërë me di kush është arrestuar dhe kush nuk arrestuar. Nga këta 3-4 kemi... Cilat janë ekzekutuar, pra cilat masa? Pikrisht, njëri ka qenë burg, tjetëri po prap ka qenë me moshtë rënguse në arrest shtëpie dhe dy gazetarë po prap që edhe ata ka një moshtë rënguse, pra... Në kuptimin e cilësis të veprimeve, pastaj të le për dëshirur dhe mënyra se si na serviret ne, si opinion publik, se qëfar për bëhat. Pra, kur analizohet, qëtë e qëtë, nuk ka ndonjë, se tush, ndonjë gjohë që tjetë ka që entuziasme, mënyra se si na serviret kjo dhe. Në këte pjesë, ne cilëm shamull sa të dush, prap, kemi rastin që kishim 54 vjetë të arrestuar dhe përfundum me 70 vjetë të cilët ishin të arrestuar. Sëpse ishin larguar. Po për tani. Shumica e të ishin larguar, këptoj. Unë po të them, anë e mirë është sepse në momentin që është një urdhër arresti, pa vazhdisht se je kap dhe si kap, ajo do të ndjekë ku do t'jesh. Më kupton, kjo është gjoja e mirë, pra, që në qovë se goditet, por njëra se si serviret, pra, unë më ndoj që gjoja du t'jenë normal. T'ju thut publikut njërë normale, nuk ka skepsi ju thut pompozitete, sepse ta një njerëzit e kuptojnë, këto jetojnë, po e shofin, pra. Në qovë se ti e mbi vlerëson këte gjo, pas ta e hum dhe vlerat rale që ka, mendojnë. Avokat, do doja ta komentonim pak bashk, pra... Zoti Hajdar Mataj sa po tha që ai që konsiderohet si një operacion shumë i bujshëm, në fakt nuk rezulton kështu sepse nuk ka informacion se ndaj kujt është ekzekutuar masa e sigurisë. Ne dim që tashmë ka një mas shtrënguese për ish gjyqtare në pajtime Fetau, e cila ndodhe në arrest shtëpie në kuadrë të aksionit Plumbi Art 2, e tashmë
ka një tjetër mas, shohim që bota e krimit ka qenë të jetë e lidhur me persona që kanë qenë pjesë e sistemit të drejtësisë. Kemi dëgjuar edhe histori të stilit mafios ku janë porositur edhe ekzekutime të gazetarve, pra një ngjarje le të themi surreale. Jori, ju thatë pak më parë që janë 21 flet aresti. Po. Okej, okay, flet aresti mund të jenë dhe 121. Problemi i qëndron që unë është ku jam të arrestuarit, sepse ne nuk shikojmë të arrestuar, ose më sakt persona jo të arrestuar, por me masa sigurimi tjera. Tani, ju them diçka tjetër. Unë e shikoj si avokat dhe shikoj më tepër një operacion propagandistik se sa një operacion real. Nëse paska qenë kjo operacion për të dhënë masë sigurimi për dy gazetarë, kolegët tuaj, mua më duket shumë qesharak. Nëse paska qenë kjo operacion për të dhënë masë, për të dyshuar masën e sigurimi nga aresti në shtëpi, një ish gjyqtare, e apo na edhe në arrest me burgë, atë prapë duket propagandistik, apo gjyqtari tjetër këtu me radhë. Ky është operacion, okay, ky është operacion natyrisht që nuk është operacion i bërë nga strukturat e me mjete proaktive nga struktura posaçme SPAK-u, është një operacion që ka brenda përgjime që ka ardhur nga organet rrisbatuese të vendeve partnere, të cilat SPAK-u i ka aty, janë 1 milion faqe, i ka aty dhe ky operacion është më i gjerë sepse ka emra personazhesh që sot janë e akoma në funksione qoftë politike, qoftë në sistemin e drejtësisë. Unë do ta gëzoja, minimumi që mund të bëja, ishte kjo që nëse Zoti Dumani, ato emra që ka atje të kolegëve vet, apo edhe të atyre gjyqtarve që i di shumë mirë Zoti Dumani kush dhe Zoti Mara që kanë marrë përsi për të operacion, t'i shkoni dhe në fund dhe të arrestonin apo të merri masa sigurimi edhe për ata persona. Ky, aty janë emra shumë të rëndësishëm, Fiori, janë emra të politikës të rëndësishëm, ka të drejtësisë, që aty në, që unë nuk e di se si SPAK-u do dali nesër, apo sot, apo nuk e di kur do dali me një prononcim, sepse të bësh operacion, me 21 të ndaluar, apo të arrestuar, duhet minimumi që ti ta informosh publikun. Sepse je një institucion i cili ka publiku, për publiku ka një interes shumë të madh. Dhe kështu që ta lësh këtë me dy gazetar të me masa sigurimi edhe dy gjyqtar, më duket shumë propagandistik dhe shumë qesharak. Unë jam në pritje që SPAK-u sot të dali prokurori që ndjek hetimet, që drejton hetimet, të japi me të shpjegoj qytetarëve për aq sa është e mundur lidhur me operacionin dhe detajet e operacionit dhe të thotë nëse ky operacion vazhdon me emra të tjerë po ne për shkak të sekretit hetimor nuk mundet i bëjmë publike dhe kështu që kjo do ishte do merrte një rrugtim zyrtar. Deri tani jemi thjesht një operacion propagandistik që Zoti Dumani pas daljes publike që bëri i duhesht pa tjetër që të justifikonte ato pyetje që la enigëm nga kolegu jo i nderuar të RTSH-ja, dhe kështu që unë mendoj që përveç e propagandës nuk kishte asnjë gjë. Ju thoni që ka edhe persona dhe eksponent të rëndësishëm të politikës? Pa tjetër, sepse ka është qiko, nëse SPAK-u e pret të vijimin e operacionit aty ku del politikani, ose ku del prokurori, prokurisë posaçme, o ku del gjyqtari i gjykatës posaçme, mua si avokat po edhe publiku kërkon interes, sepse në ato përgjime të atyre gjyqtarve, flitet kështu, ja bëra nderin herën e parë, ja bëra pa lektot, sepse mu fut taulandu, nuk e se ka me një taulandu të tjetër, si shë politikanë. Dhe herë e ty thot, unë nuk ja bëjmë më pa lek, pa pagesë thot. Kështu që, unë mendoj që interesi publikut është që prokurori të dali të shpjegoj, nëse operacioni është në vijim dhe do ketë ndalime edhe masa sigurimit të tjera, apo kjo operacion ndalon këtu. Kjo është ajo që ne kërkojmë nga prokuroria posaçme. Pastaj se kush do jenë masat e arrestit, unë nuk jam për arreste me burg, masa ekstreme, unë jam që çdo kush të hetohet
Po them të gjithë jetojnë nëse ty shërë që ka bërë një vepër penale. Pastaj masat e sigurimit janë që tjetër. Zotja Ajder Mataj, nga zbërthimi i Sky ECC, sigurisht ka patur, le të themi, zbulime spektakolare dhe gjithashtu janë lëshuar 19 urdhra aresti. Madje kemi parë gjykatës që kanë porositur edhe ekzekutimin e gazetarëve, vetëm sepse këta të fundit kanë denoncuar aktet e tyre korruptive. Kjo është vërtet diçka tejet e rëndë. Natyrisht që është tejet e rëndë. Fati mirë i jonë është që ekzistojnë të lloj përgjimesh, sepse bëhen më të besueshme për qytetarët, por ne që kemi mundësi të komunikojmë në media i themi këto nuk po bëhemi të besueshëm, sepse ne kemi thënë prej kohësh që të paktën unë policinë e shtetit kam thënë që ka pas persona të dënuar me vendim gjykate në shtetin italian dhe është bërë drejtori i policisë qarkut dhe kaq kemi mundësi për të thënë fjalën, por faktet tani që po dalin është gjë e mirë, jo thjesht si vërtetohet që ato që mund të kenë thënë unë ose avokati i nderuar, por problemi është që tani po merret vesh se realisht çfarë po ndodh në gjithë klasën politike, në gjithë strukturat lizbatuese dhe nuk është imun asë po them gjykata, nuk është imun as prokuroria, sepse ne gjithmonë kem godit ose kem qurë ose kem përcjell të opinioni publik që vetëm policia e shtetit është inkriminuar. Unë më herët kam cituar personalisht që nuk du të ngutemi kur themi për dekonspirim të operacioneve të spakut, nuk du të ngutemi të themi që dekonspirimin e ka bërë vetëm policia. Sepse, para se të shkojë tek policia, për të kryer veprimet përfundimtare si mas kodit procedurës, ato kalojnë në dorën e prokurorit, të oficerit BKH-s, kalojnë tek gjykata për të marrë vendimin, çfarë forme do merret arresta, çfarë ajo si do përcaktohet dhe pastaj shkon tek policia. Dhe njerëzit në hera rezultojnë që janë larguar dhe nuk janë arrestuar për para se të shkojnë fletët e arrestit tek policia për ekzekutim. Pra, kjo nuk do të thotë që gjithmonë policia, jo që unë du të amroj ose se ajo ka fajet e veta sa të dush, por fatkesia është se këtu i tërë sistemi është inkriminuar. Pra, të arrije që një gjyqtar, imagino, një gjyqtar, që fa dëlloj nivelli, që fa dëlloj kohë, që të porosis një vrasje për shkak të një emisioni, kjo është kulmi, dhe nuk di se çfarë komenti t'i bëjmë dhe nuk mendoj që ka si njëri asë lloj komenti pra. Ose një prokuror që të bëj pazare, ku di unë të fusi këtë në burg për logorit ati, të zjeri këtë në burg për logorit ati. Këto janë ekstreme të pa di gjura ndëjherë. Shri që është shumë problem. Por, do në zoti që gjërat pastaj të vinë avash-avash të vendit tyre dhe të zjidhen avash-avash. Unë ju falenderoj shumë për pjesëmarrjen në Breaking dhe për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Kënaqësi biseda me ju, ju uroj një ditë sa më të mbarë. Mirupafshim. Kalojmë në publicitet. Do doja një koment nga ana juaj se çfarë po ndodh në Ukrainë. Momentalisht në Ukrainë kemi një situatë mes ngritjes e nivelit të luftës konvencionale dhe përdorimit të armëve që rrezikojnë jo vetëm sigurinë e Ukrainës, por edhe tër Evropën. Po ndoshta mund të them edhe më gjerë në global, siguria botërore mund të them se nuk ka qenë ndoshta që nga banimi luftës së ftoftë më rrezikuar se sa sot. Konflikti dhe luftimet në Ukrainë sot janë në një etapë krejt tjetër, arsyet janë që në këtë javën që lam prapa, kishëm goditje dhe arritje të sistemit Amerikan majrët Atakams dhe pastaj me som dojnë anglez britanik, që pastaj
erdhëri te përdorimi i asaj rakete që tham thojza misterioze që nuk mundet të lexohej ndoshta mirë nga perëndimorët, por unë besoj që kanë pas mundësi ta këtë raketën orishtik kanë informacione besoj edhe më të hershme, besoj. Edhe pse janë paraqitur që ata nuk kanë informacion të tillë, por situata saqë në Ukrainë më tepër është një parapërgatitje që deri në fillimin e administratës marrëse të tyre së presidentit amerikan në teren, të dy palët dëshirojnë të jenë të përfitojnë, mund të them, pozicione dhe pika strategjike dhe tryeza bisedimeve dhe marrëveshja të zëj më në pozita më të favorshme. Mendoj që kjo situatë do të kristalizohet brenda këtyre 55 ditëve sa kanë mbetur për më deri te ndryshimi i administratës dhe besoj që nuk dëshiroj të hyj në teori të konspiracionit që administrata sëqme e Bidenit të tonë që të komplikoj situatën. Të komplikoj situatën. Pikërisht, këtu do doja të dilja. Pse vjen pikërisht tani ky autorizim i presidentit Biden për që Ukraina të përdor armët amerikane, gjithashtu Ukraina ka përdorur edhe raketat britanike, vetëm pak ditë më parë. Pse pikërisht tani? Është thjesht një mënyrë për t'ja vështirësuar rrugën e zgjidhjes presidentit të sapo zgjedhur Donald Trump, është një lloj hakmarrje ndaj Trump? Mendoj që ke të drejtë në formulimin e pyetjes, por edhe në atë që me siguri në rezonin ju mendon keni drejtë që është një vështirësi e aktivitetit dhe punës së që po i bëhet, më të them, Trumpit, sepse, më të them, kemi hyrë tash në vit, ne kemi hyrë, por më aksuat të vijë viti i tretë, dhe Biden dhe administrata ishë, president Biden, kuptohet, Amerikanë janë kryet listës me bi 130 miliard financime që kanë bërë për luftën në Ukrajinë, mirë po, atë që ka o doshtë të silët në Ukrajinë ka pas hezitime, si të mos armatimet që do të arrinë edhe teritorin në brenda Rusisë. A është kjo një më të them situatë që më le për të menduar dhe të ardhë në përfundim që administrata Bidenit të dëshirën të kolapsoj ose të them kështu të krijoj një situatë edhe më të rënduar me ardhjen e Trumpit, mund të ketë teori të ndryshme që kjo ka të bëjë që me situatat të rënda që mund të vinë të krijohet, mund të them kështu edhe një situatë e paqartë në vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por unë besoj që situata në të cilën gjendet sot siguria Evropës dhe luftimet në Ukrainë, sepse është ndërruar shumë interesant që beqësa ka rritur, për thëmë, mbrëm në orët e vona pajtimi edhe rrëth arë pushimit në Liban, dhe me duke që tërë kështu vëmendja ka kaluar... Po, do kalojme edhe të kajo pjesë, sepse Netanyahu zgjodhi pikërisht tani që të pranoj arë pushimin. Por, zonja Dorë, të jemi shkurtur, unë besoj që prapa tavolinës dhe politikës publike, nërë tavolinë kemi një situatë që diçka jo e mirë poluet. Kur thoni diçka jo e mirë poluet, mund të flisni pak më konkretisht? Po, mendoj që rrëth, si thamë kështu, tërheqjes dhe asaj që ka mendon politika amerikane në koalicion në disa aljat në Evropë, ka qenë që Rusia duhet gjithësësit të humbë pozicionit dhe lufte në Ukrajinë, që mund të thëmë fatkeqësisht kjo nuk ka ndodhë, sepse ata përbëjnë, mund të thëmë, një teritori jashtë zakonisht të gjërë, majerët me Krimin,
dhe tashme për 4 regionet në lindje të Ukrajinës, jo të tërat që kontrolohen, mund të them, por... Mund të godasë Rusia vende që furnizojnë me armë Ukrajinën, duke qënë se tashme njët një armisi e hershme ndërmjet Rusis dhe Britanisë. E Ukraina, jo më larkë se para pak ditësh, unë e thash edhe pak më parë, ka përdorur pikërisht raketa të prodhimit britanik. No, pra, a duhet të jenë të shqetësuara vende si Franca, Britania, apo po luan blofin Putin? A nuk më mendoj që në kësaj radhe nuk është blof. Është tregus, është porosi, është dërges e një mesajë, që po që se ngritet aktivitetet dhe kapacitetet, se të bëmë e realë, në Ukrajinë kemi luft mes teknologjisë përëndimore dhe asaj ruse, dhe mendoj që brenda politikës të Unionit Evropian, nuk ka qenë edhe largimi i rastësishëm i britanikëve, nga Unioni Evropian, dhe besoj që ai ekstra, më të them, lidhja dhe raportet amerikano-britanike janë, më të them, diçka ma specifike dhe ma të ngushta se sa me ato gjermano-franceze. Por, mendoj që konturat e sigurisë evropiane momentalisht janë të dëptat të mbrohen nga forcat vetanake, sepse po shifët që një armë tillë balistike e personike me domet deri në 5000 km, siç është Oreshnik, ka trazuar sigurinë evropiane, më thon drejtë, sepse janë armë, është raketë, më të them që nuk mund të zihet dhe të kapet dhe të them kështu të shkatërrohet. Dhe kjo tëra ka graviduar në një situatë që të kemi, thamë, një politik edhe përqarëse brenda Unionit Evropian. Putini shpreson shumë këtë, sepse ka disa gjepa, për shembull kemi propos Urbanit në Ungari, kemi Robert Fico në Slovaki, kemi pasta levizje proruset, jashtëzakonisht e fuqishme në Bulgari. Po edhe në Ballkan kanë ndikimin, edhe në Ballkan kanë ndikimin e saj të jashtëzakonshëm, le të themi. Rusia. Absolut, në Ballkan. Dhe ne po shohim që ka një reaktivizim të botës serbe, të paktën në kohët e fundit. Bota serbe është kopje, kopje botës ruse, që është proklamu, bile më të them kjo është, më të them një plagjat, e tyre që serbet në Ballkan ta kenë një fuqi dominuese që folë në fjallorin në ushtarak realisht me gjithë potezat dhe atë që ka ndodhë në kohët e fundit, do thëtë Serbia dëshirën të jetë ai faktori dominant, si do mos fatkesisht në aspektin militarist e ka një ngritjet e tilë. Por ajo që kërkonin për Ukrajinën, mund të them që Putini nuk ban blof, sa i radhe, nga se goditjet për mbrenda teritorit rusë, sidomos në Kursk, thëmë Kursk jo një situatë e pa qartë për 1400 km dhe përtimit të forca ukrajinasët, tash momentalisht në kontrol, ukrajinasët i kanë dikon 700 km katëror, dhe goditja me stamin angles ka qenë, më të thëmë, ka analistë edhe të ju në Shqipëri që e marrin duka qenë efekshme, në mendoj që ka qenë shumë efekshme, sepse goditja në komande në Mariuna të regionit të Kurskit ka shkaktuar, më të thëmë, një goditje jashtë zakonisht e fort, dhe ku komanda e forcave ruse me pjestar kora në verjor, flitet që është vrar një general lejtant rus, të të mdhët oficer, pashtu dhe një general i Koreanë e Veriut, forca speciale të Koreanë e Veriut, të cilët janë të stacionuar dhe më të thamlojmet janë jo të konfirmuara, mirë po shtypje përëndimor, por edhe
armata ukrainase mendon që me stopin e britanik ka arritur të ketë një goditje të fuqishme në këtë pikë. Pra, në Ukrainë momentalisht sot kemi një rivalitet dhe një luftë betejë mes mjeteve konvencionale që kanë hyrë, më të thëmë, tashti në përdorim me kapacitete që dallojnë nga luftimet e drejtarishme. Dhe kur themi që situata është vërtet shqetësuese në Ukrainë, ne kemi dëgjuar një mori zgjidhjes që kanë dhënë eksponent të rëndësishëm. Një nga ish shefat e NATO-s ka deklaruar që Rusia mund të jetojë në paqe nëse dorëzon 20% të territorit, ndërkohë që këshilltari i Trump është shprehur që Krimea tashmë duhet të konsiderohet e zhdukur. Por, a do të ketë fund, le të themi, lakmia e Putin, duke qënë se shumë syresh janë shprehur që Putin kërkon që ta trajtoj Ukrajinën si një kukull, pra ta ketë pronë. Pra do të mjaftohet me kaq Putin dhe mbi të gjitha, nëse nuk do të ngopet egoja e ti, a do të guxon të vërtet Vladimir Putin ta shtypte butonin e kuq të bombës bërthamore? Po nista nga kjo fundit, butoni atomik nuk vjen e shprejë. Është diçka që unë mendoj panika që është shkaktuar edhe të vendet skandinave, po edhe në përgjithësi në Evropë, mendoj se është një test për të bërë një, më thëmë, testim të përgatitjes strehimoreve, pastaj gjanave infrastrukturës në rast të luftës atomare, me qenë se kjo është vështirë që të ndodhë, sepse është një rrezik që mund të them nuk bëhet as nga veti, as nga kundërshtari, do thotë bota shkon në shkatrim. Por apetitet e Putinit a mund të dalin? Besoj politika ruse në këtë kohë të një, mund të them, rivaliteti dhe zhvillimi enorm të informacionit dhe teknologjisë botërore ka për qëllim që të ketë në fokus vendet baltike, por mund të them që po qëse gravon situata me krizën e paqësorë, rusët mund të jenë të hapet derë edhe për Ballkan, ne ku jetojmë këtu, sepse interesat ruse për të dalë në detat e nxehta, në ujrat e nxehta, është një politikë që mund të thamë gjasën që nga tsarë dhe nga politika e mbretëreshës tsareses Katarinës së madhe ruse. Dhe bërja ta kanë atë parolën që armiqët më të fortë të Rusisë janë ushtria dhe flota detare. Do thotë në këtë aspekt me gjigantet e tyne të nëndetseve dhe të fuqisë të detare të dojnë që pjesën në Altë Baltikut, por edhe bazën e enklavën e tyre në Kaliningrad të paraqet rrezik për Berlinin, Gjermaninë, por edhe për Polonin mos të harrojnë. Por Suvak është pika ma kyqe dhe ma nxehtë mes pjesës koridorit Lituani-Poloni, dhe mund të thëmë sot për Evropën paraqitet pika ma nxehtë e një konflikti të ashëm. Të ju thëmë të drejten, ju pëtët për 20%, dikon një 5 dhe një 6, u fali, një 6 të teritorit të sëqëm të Ukrajinës, duke përfshirë Krimen, kontrolohet, është, dhe thot në zotrem të forcave ruse. Si do tjetë kompromisi, është vështirë momentalisht modalitetet, por nga ato që kanë paraqitur, më të thamë, informacionet dhe analizat e shtypit Amerikanë, por përndimor ati German Air Force, Trump mendon që të ketë dy modalitete, e para dhe të ishte ato 1300 km të vjesë që militarizimit nga pjesa lartë e sumit e regionit sum në veri të vendit, deri të Nikolajevi afër detit të zi në jugë,
që do të ishte via që do të mantet vijen mund të them të një Qipre dhe 20 vite Ukraina të mos ketë drejtë të ketë qasje dhe kërkes për antarësim në NATO. Varianti 2 parashihet që Ukraina të mos jek dor nga rikthimi i pjesëve të lindjes, të katër regioneve të lindjes, por në mënyrë diplomatike në të ardhmen të kërkoj dhe të bëj kërkesë që të kthehen këto territore. Do thot, de facto, të dy ato opsionet të cilat përfliten që mund të ndodhin, Krimea vani duke dhe më, mund të them që doshta edhe Zelenski ka dorëzimin këtu, por njerëz kur mendojnë që a ka pajtueshmëri nga ana e presidentit Volodymyr Zelenskit Ukrainas për këto momente mund të them nuk pyetet fare shumë. Zoti Pilalli, jemi në minutat e fundit të komunikimit tonë dhe do doja të më komentonit edhe një deklarat të pazakon të liderit Iranit, i cili jo më larkë se dje, ka kërkuar eliminimin fizik të Netanyahut. Kjo, më të them, është një momentum i propagandës pas shpalljes vendimit dhe fletarrestit nga ona gjykatës ndërkombëtare penale në Hagë. Dhe pësoj që Ajatullah Khamenei, më së thamë me Selman Rushdie, ka qenë pjeka e Homeinit, kur ka qenë me vargje satanike në vitet 90, fund vitet 90, por mendoj që shpallja e tillë nuk krym punë të madhe, por besoj që iranianët dëshirojnë që, sepse ke pas edhe deklarat tjetër nga ona e një zëdhënësit iranian që ka kërkuar që Irani do të hakmerret da Izraelit. Besoj, Ajatullah Khamenei ka parasysh që të përfitoj në aspektin e aksit të përkrajës e ti nga Libani, Huthi, Siri, Irak, dhe besoj sepse ajo për të goditur për vdekje kryeministin e Izraelit, me qenë se ka qenë shumë interesant i fakt, me lejoni vetëm 20 sekundat në ditën e djeshme, ku një gazetar Izraelit ka një nësër shumë interesant, kur thëtë që Netanyahu është komplet në ndikimin e gruas e ti dhe aksionet e tia merën kryesisht nga involvimi dhe mund të thëmë instruksionet e gruas së ti. Dhe kjo tash... Pra duhet si kur bashkëshortja bën ligjin? Po, si duket jo, por ka ndikim jashtë zakonisht e madhe nga ona, ta them kështu, jo formali, por e rëndësishme është për atët që ka pyet ju që shërbimi iranian mund godas, sepse ata janë në thëmbë, Netanyahu është ashtu nga forësat e aksit iranian. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, zoti Bilalli, dhe për të gjitha informacionet dhe opinionet që ndatë me ne. Ju uroj një ditë sa më të mbarë, kalojmë një hapësirë publicitare. Jemi rikthyer në breaking, do të diskutojmë në këtë minutazh rreth situatës politike në vend. Sot opozita ka parashikuar një protest, do të bllokohen disa nga akset kryesore të vendit, por detajet do të na jap zoti Dorian Teliti, zëvendës kryetari i Këshillit Bashkiak të Tiranës, gjithashtu edhe antar i kryesisë antar i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike. Në një lidhje direkte do të kem kolegun Ardit Rada, gjithashtu do të na bashkohet edhe analisti i njohur Arben Meçe. Mirë se vini në Breaking. Faleminderit për ftesën. Kënaqësit ju kem në këtë bisedë. Një tjetër protest vjen sot, për 3 orë rresht do të bllokohen, le të themi, nyjet kryesore në kryeqytet. Partia Demokratike ka njoftuar për këtë protest prej ditësh, madje janë përcaktuar edhe eksponentët kryesor të Partisë Demokratike që do të pozicionohen disa tek rrotullimi i Zogut të Zi, disa të tjerë tek rruga e Elbasanit e kështu me radhë, sepse do të jenë disa pika që do të bllokohen ditën e sotme. Do doja ta nisja me ju, zoti Teliti. Po. Sërish do të ketë një bllokim prej 3 orësh në edhe në qarkun e Fierit, edhe në Berat, edhe në Vlorë, gjithashtu në qarkun e Lezhës, në qarkun e Shkodrës, pra gjithë Shqipëria do të paralizohet.
Sot protesta është fokusuar. Çfarë synoni? Sot protesta është fokusuar në Tiranë. Mhm. Në 5-6 pikat kryesore të Tiranës. Nuk është qëllimi në vetvete bllokimi, qëllimi është mosbindje civile. Një nga instrumentet e mosbindjes civile është pikërisht edhe protesta në praksë rrugore, duke paralajmëruar ato organet e policisë, ashtu siç ka marrë masat edhe sekretariati organizativ i Partisë Demokratike, i cili ka detyrimin të bëjë njoftimin zyrtar pranë strukturave vendore të policisë shtetit. Dhe ky njoftim është kryer, dhe ashtu siç do të çdo protestë tjetër, strukturat e policisë shtetit marrin masa për mbarvajtjen e protestës qytetare, e cila është njoftuar paraprakisht zyrtarisht nga organet kompetente të një strukturë apo të strukturave që e organizojnë atë. Një protestë të kësaj natyre e keni zhvilluar edhe disa ditë më parë. Po. Ishte produktive? Absolutisht po. Ndaj po. Po thë, e para do e, pat, e para një herë duhet të përkufizojmë gjithë ato produktive. Prandaj po them pra. Qose ju, qose ju përkufizimin e produktive të ishte arritja e rezultatit final, që është largimi i qeverisë aktuale, ngritja e qeverisë teknike, për krijimin e kushteve, për të shkuar zgjedhje të lira të ndershme, ky objektiv ende nuk është arritur. Sepse po të ishte arritur ky objektiv, ne do kishim më nevojë për protest. Por që kemi një rritje të ndërgjegjësimit popullor, që kemi një rritje të pjesëmarrjes popullore, që kemi një rritje të vlimit të gjakut në sensin politik të situatës, që kemi një ndërgjegjësim mbi aferat e ndryshme që janë kryer dhe që po kryhen në 11-12 vjet të fundit, për të cilat ka nevojë tashmë një ndryshim politik, ndryshim i cili nuk vjen nga vullneti normal i një partie e cila me gjithë zullumet që ka bërë duhet hapte krahun për të krijuar një qeverisje të përbashkët me teknicien, atëherë vetëm ia rrugë që i ka mbetur opozitës shqiptare dhe qytetarëve shqiptar është mosbindja civile me çdo mjet demokratik. Është praktikë e njohur e cila i takon çdo lloj grupi shoqëror, që i takon çdo lloj shoqërie të një vendi të caktuar dhe ne brenda rregullave, ligjeve, të drejtave kushtetuese që na jep kushtetuta, ndonse sot është e përdosur nga vendimet e fundit të gjykatës vetë kushtetuese. Do kalojmë dhe atje. Është e drejta jonë që bazë të protestojmë me çdo mjet demokratizmi mbi civile, me të vetë kusht të bëjmë para lajmërimit, lajmërimin para prak zyrtar, ashtu siç kemi lajmëruar në organet e policisë shtetit. Se policia e shtetit pastaj përgjigjet, kjo është e drejtë apo është e drejtë, i kujtoj policisë shtetit që në çdo protest bllokohet bulevardi Dëshmorët e Kombit, në çdo protest bllokohet qendra e Tiranës, në çdo blokesë bllokohen pjesët e UNAZ-s që kanë lidhje që kanë ndërlidhje me aksin e bulevardit të qendrës Tiranës, pse aty nuk që nga problematik bllokimi i akseve rrugore, ndërkohë ku paralajmërohet po e njëjta protestë në një format të ngjashëm, po në vendodhje të ndryshme na që nga problematika. Kjo është diçka që e zauron shumë thjesht nga profesorët e Partisë Demokratike, të cilët i kanë bërë tashmë besoj edhe reagimin zyrtar. Zoti Meçe, sërish një protestë sot nga opozita, i njëjti skenar pak a shumë edhe me atë që ndodhi pak ditë më parë, do të bllokohen disa nga nyjet kryesore, jo vetëm në Tiranë, por protesta këtë radhë do të shtrihet në të gjithë Shqipërinë, kështu ndodhi edhe herën e shkuar, po sot sot është fokusuar në qytet. Po. Atëherë. Ne do të kuptojmë që parimi kryesor i mjetës sociale, i bashkëtesë sociale është liria jote përfundon atje ku cënohet liria ime. Këtë gjë. Dhe kjo nuk është politike, kjo është qytetare. Është një parim universal i cili rregullon marrëdhëniet në qytet, në një shoqëri. Nëse po merret iniciativë bllokohet qyteti, me çfarë drejtë funksionon mua të drejtën universale të lirisë lëvizjes? Kush ta jep këtë drejtë? Që ti të gëzosh drejtën të protestosh është e drejta jote, dhe natyrisht protesto deri ai sa nuk cënon lirin time. Po cënove lirin time, në këtë moment problemi është i një natyre tjetër. Dhe nuk është më luftë demokratike, por është provokacion. Mua si qytetar, që s'kam lidhje fare me qeverinë, ti nuk e drejtë në provokosh në blokosh rrugën të drejtë. Dhe kjo nuk është demokraci. Kjo quhet provokacion. Dhe ajo që është për të analizuar është çfarë synojnë të provokojnë këta njerëz. O zoti Meçë, më thua do të një vend botës, një qytet, një kryeqytet evropian, amerikan, vendeve zhvilluara, që një protest që zhvillohet nuk ka në pjesë të vetë të bllokimin as zonës, praktikisht ku zhvillohet protesta? Dhe atje nuk ka qytetarë të cilët, dhe nuk ka qytetarë të cilët mund ta mendojnë si ju, po atje që ka lejushme dhe këtu jo, atje që ka demokratike dhe këtu jo, atje që ka kushtetuese dhe këtu jo. Pse kur ndodh kjo gjë në Paris, kur ndodh në Rom, kur ndodh në Athinë, kur ndodh në Londër, kur ndodh në Washington, në New York e kështu me radhë,
protesta patjetër që kanë edhe bllokimin e akseve rrugore. Pse aty që janë demokratike dhe Shqipëri nuk janë demokratike? Londër dhe New York nuk e bën 100 veta, kjo është problemi. Të lutem. Ardi, vetëm për pak, sa ta përfundoi zoti Meçi, do kaloj direkt tek ti. Po. Ose për ju demokracia është shumë më zotëria, kupton? Një sekond, ta dëgjoj pak zotin. Një sekond për të batutën e 100, 200 apo 300, nuk e di, ka qenë atje ndjera apo jo? Një sekond. A kupton? Pse çfarë? Jo, nuk është numër, është drejt demokracia. Demokracia është drejtësi, nuk është numër. Demokracia. Jo, ke gabim shumë. E drejta nuk ka të bëjë me numrat. E morën vesh ne. E drejta nuk ka të bëjë me numrat. Jo, ky është gabimi. Se i bie pasaj që një bie sa që një diktaturë mund të ngrihet kundra 49.2% popullatës. E ke shumë gabim. E ke shumë gabim. E drejta, edhe kur një person është në drejtën e vet, është mbi ata të cilët janë gabim. Po ky është dysh mentalitet për moshën që kesh gabim që ke. Se djalëria, po do. Ne kemi një diferencë madhe, po nuk është çështje mentaliteti. Pas nuk kesh akoma. Pas nuk kesh akoma. Do thua se edhe numër, edhe 200 më qen, edhe 500 më qen, edhe 1000 më qen. Zoko, kur kanë të drejtë, kanë të drejtë. Zoko, numrat përcaktohen të drejtën. Po pse ka drejtë numrat përcaktohen të drejtën? Po shturbi ma të thuash, është koncept. Është koncept që të më të diktatorial. Numrat nuk mund të blokar rrugë. Po shkë prapa, po shkë le të zonë libra, shkë le të zonë. Shkë le të zonë të drejtën kushtetuse, shkë le të zonë të drejtën kushtetuse, shkë le të zonë të drejtën kushtetuse, që thotë çdo individ ka të drejtën e vetë. Që shkë ka kjo, për numrat dhe për numrat. Po çfarë sot thonë numra? Edhe një person vetëm me protestë, edhe një ka drejt, edhe një vetëm. Jo më që ne jemi 100 dhe mira. Një sekond, ta dëgjojmë koncepte. Koncepte komuniste. Ne vetëm këtë po shohim tani. Vazhdo, vazhdo, shko ve ylli mballë, shko, shko bëj tatuazh ylli mballë, shko. Vazhdo, vazhdo, hecë. Shko le të zotë drejtën kushtetuese se pas ke mangësi të theksuara, pas ke mangësi të theksuara të drejtës kushtetuese. Shko le të zotë drejtën kushtetuese. Të lutem, se drejta nuk ka numrat. Zoti Deliti, një sekond, ju lutem. Zoti Deliti, gjatë kohës që po përgatisja, ju kërkoj ndjesë, ju kërkoj ndjesë. Gjatë kohës që po përgatisja panelin, më thatë ju lutem, nuk dua të kem një debat me persona që bëjnë zhurmuesin. Me keqardhje të madhe, po them që ju nuk po i lini radhë të ftuarve që janë në një pozicion të papavorshëm. Dhe me si dëgjojnë, të lutem, të mbaroj zoti Meçi, të mbaroj zoti Rada dhe filloni ju. Patjetër. Ju e dini shumë mirë që jeni. E morëm pra vesh dakord, pra dakord, dakord, por mund të vazhdojmë të mos u mbashin minutazhin. Vazhdojmë tani. Pa merake, ke gjithë minutazhin. Vazhdojmë. Ardit. Jo, kalojmë te zoti Meçi. Ndjes, ndjes, do kalojmë te zoti Meçi. Kërkoj ndjes. Atëherë, që të rikthejmë argumentin tim, i cili unë mbështet mjaft qartë nga zoti Deliti tani, e njohim kushtetutën? Natyrisht që e njohim. Dhe unë gjithë artikulimin time nisa me kushtetutën, lirin time të liri të lëvizjes. Zotëri, liria ime e lëvizjes është universale e pa cënushme nga askush. Ti nuk e të drejtë më cënosh. Që këtu e nisim. Dhe liria ime prevalon bi lirin tate për të protestuar. Ja. Dhe është paraprir e të drejtës tate për të protestuar. Të dy, jemi qytetarë të Republikës së Shqipërisë. Bashkojeni pa, hapeni pak figurën. Kemi të gjithë plan. Po. Pra, ju keni drejt bëni protestues, protestën dhe jeni në drejtën tuaj kushtetuese, po dhe unë jam në drejtën kushtetuese për të qenë një qytetar i lirë dhe të lëviz në Tiranë. Ti po ma bllokon. Kush prevalon, e drejta jote apo e drejta ime? Kjo është e para. Shumë e drejtë pyetja. Ta përgjigjë para. Ta lutem tani, o, ta mbaroj. Ta mbaroj. Ta mbaroj një me një. Po, përse nuk, po jo një me një, se nuk funksionon kështu fort. Nuk funksionon, ok, si në demokraci, e ke drejtë. Po, normal, të vura unë diktaturë. E dyta, një grup i vogël ka të drejtë protestoj, por jo ti imponoj. Dhe kjo është gabimi që ju bën ju që drejtën për demokraci dhe për lëvizje, ju e quni imponim pakizës nga shumicës. Jo, zotëri, kjo nuk quhet demokraci. Kjo është një formë që nuk gjendet as i vend botës. E treta tani, po themi qenë se më kundështove që parë. Nuk njof një vend në botë ku parti politike bëjnë lëvizje të saj forme. Nuk njof një vend në botë. Po, njof të vendet diktatoriale, po e njof. Po unë nuk njof Gjermani, në Amerikë, në Francë, në Greqi, lëvizje politike të partive të cilat bëjnë mos bindje civile, zotri. Tani do më thoni që ne në Shqipëri jemi diktaturë, atëre qofse në Shqipëri jemi diktaturë, mos i zërngoj ato tjerët. Okej. Okay. Së pari më tani unë vetëm ka pyetje që të bëj dhe që këtu duhet ta nis, e vetmja që është, më thuaj një vend të botë perëndimore, më thoni një vend perëndimor ku partitë politike bëjnë mosbindje civile. Një.
Dhe nëse ti më gjen një, unë pastaj do të mbështet në gjithë argumentin tënd. Atëherë, së pari nuk kam pikë dyshimi njëherë që nuk njeh fasi vend perëndimor ti. Se ta kesh mendjen tek praktikat diktatoriale dhe të parapëlqesh vende të cilat thuhet, siç më thua edhe vetë, që Sudash ka protestuar. Sepse më cënot mua e drejta, prandaj dhe legislacioni shqiptar i nderuar e ka sankcionuar shumë qartë thotë, kur dikush apo një grup shoqëror apo një parti politike dëshiron të protestojë, duhet të bëjë njoftimin zyrtar. Dhe ne kemi bërë njoftimin zyrtar. Pikërisht e drejta jote që s'ke qejf të marrësh pjesë në këtë protestë, në këtë mosbindje civile, quaj si duash ti, për të drejtën tonë të përbashkët kushtetuese, për të votuar në format të lirë dhe të ndershëm, ndoshta ti je i kënaqur, unë s'jam. Ka qytetarë që janë të kënaqur, ka qytetarë që nuk janë. Ata që nuk janë të kënaqur, i burim mirë se të vinë në këtë protestë. Prandaj ekziston edhe njoftimi, zoti, para shkruaj edhe njoftimi. Para sepse është pikërisht ky lloj konflikti që përmendni ju, që thoni ka disa që duan protestën dhe disa të cilët pranojnë si puna juaj e nderuar të bëjnë palë me ata të cilët e kanë ndrydhur shpirtin demokratik të këtij vendi. Pikërisht ekziston një legjislacion në Shqipëri që thotë organizatorët njoftojnë dhe ne kemi kryer këtë. Dhe pikërisht je njoftuar zotri, që sot aksit rrugore nga ora 5 deri në orën 8, sipas njoftimit të sekretarit organizativ dhe të organizatorëve në Partinë Demokratike, këto akse janë të bllokuara. Ti e ke marrë njoftimin dhe drejtohet te kushtetuesi të rast, jo që nuk cënohet, përkundrazi është respektuar, sepse ne nuk e bëjmë betejën vetëm për veten tonë. Se kur vi demokracia dhe praktika demokratike në Shqipëri, vota lirë dhe ndeshje nuk është vetëm për mua, si opozitar, po është edhe për ty, që parapëlqen të shohësh jo nga perëndimi, po nga lindja. Kështu që në anën tjetër, a ka vende në Europë, plot nuk ka vende, ç'është kjo më? Partitë politike patjetër që në Europë ka dhe shoqëri civile. Gjë që fatkeqësisht në Shqipëri nuk është në nivele të duhura. Shoqëria civile shpesh ngrihet edhe për interesa të dikujt mbrapa. Patjetër, ne do të kemi shoqëri civile që të protestonte, që mos vinë nevojë që partitë politike të protestonin. Se kjo është çështje që i përket shoqërisë civile, me të drejtën. Po që është shoqëri civile në Shqipëri, fatkeqësisht e kemi to niveli që kemi. Na duhet pikërisht ta kryejmë detyrën, dhe ne do ta kryejmë detyrën tonë. Tani do të kryejmë detyrën tonë. Tani ka të kryejmë. Do ta kryejmë detyrën tonë, që të protestojmë deri momentin që ne të arrijmë objektivin tonë. Ka një ndryrje nga Arditi, po Arditi. Çfarë, ta marr nga fundi se unë nuk merrem dot me këto akuzat personale. Ju e keni bërë rrugtë që sa gjoni i zë kritik, filloni i thoni jeni pal, paguheni me incinerator, jeni patronazhiste gjithë me radhë. Po sa do të jeni pal me keqen e gjitha me radhë. Po kush do ka incinerator patronazhiste? Për cilën shoqëri civile nuk kemi? Ato që shkoni ju i prishni protestat? Ato shoqëri civile, ato shoqëri civile që u mbloth para Ministrisë Arsimit për drejtat e studentëve, fajtët ju e bë çorap. Çfarë bën shoqërinë civile që u mblokon? Çfarë bën konkretisht? Çfarë bën? Çfarë bën konkretisht? Çfarë bën konkretisht? Civile nuk është Shqipëri. Çfarë bën konkretisht? Çfarë kanë nivelet e duhura? Nuk është nivelet e duhura, nuk është. Nuk është absolutisht nuk është. Nuk është. Por është fat që gjë. Por është fat. Është fat që si gjë. Është fat që si. Shoqëria civile nuk është nivelet e duhura. Nuk s'po bëj për akuzë, vetëm si fatkeqësi, që do të jetë nivele më të ngritura, më të larta, më performante. A kupton? Ka një thjeshtë. Pse do të bësh ti unë se kuptoj? Pse do të jetë ti se kuptoj këtë gjë? I them dy fjalë unë për protestë, pas të bëni si tani. Po. Shqetësimi im nuk është fare se bllokoni rrugën ju, sepse unë s'kam plan të lëviz, as dia sot s'kisha plan të lëvizje. Për në aspektin personal edhe në aspektin e kësaj, me qenë se duhet binim dakord me ju. Por keni premtuar se keni 77 format mosbindje civile, o zotëri. Po. Dhe jeni kapur pas kësaj forme. Dhe po, këtë formë... Kjo ju duket më interesante, s'mund t'i gjykojmë për këtë. Njerë, ka format dakord, po vin duke u të kurur, se të liti thot unë shof rritje të pjesmarjes, thot. To erdhën nga rreti Rogozhinës, u afruan të një dhe kanë vajtur derin kamës. Herën e treta, herën e katërt sa e kanë. Një parti politike, o zotëri, sepse ky është shqetësimi im. Herën e kaluar ka qenë edhe te rrethollimi i Rogozhinës, ka qenë edhe në hyrje të qytetit Tiranës dhe mbi kalimin e Kambës. Ka qenë të dyja paralel. Çfarë po thua? Kemi edhe me televizor. Tani të lutem. Pikëza ky është problemi. Që ti demokracinë zotëri e shikon nga televizori. Mirë, mirë. Nuk shikon demokracinë nga televizori. Shko shikon një herë, vizito familjet që janë me ndihmë ekonomike. Shko vizito pensionistët.
Shko vizito fermerin shqiptar, shko vizito punëtorin shqiptar, ngriu me 6 mbiesë, shko me kantierin ndërtimit, se si ata han buke djathtë para se të fillojnë punën, na isha në vendin shqiptar. Pra vë flas për realitet, shko pushën e realitetin. Unë ti e parti politike, ti mos bllokon rrugë, po shko tako këto që më the mua. Ne kemi takuar. Ti më shky. Ti ke problematike që se pas konsiderat realitetin. Nuk e di janë gjojë mas njohem, dhe të presësh mendimin edhe pasaj tuaj shko bën zhurmuse. Dëgjohesh, arti të dëgjohesh. Politike, shqecimi im si gazetar, se këto nuk thonë shqyqyr, dhe njeri na e thotë vërtetën, na thotë na bënd dy kritika, ti mbaj shënim atje. O zotri, një parti politike nuk funksionon si qetë, nuk jetë qetë. Je parti politike që do të thotë, e blokove rrugën një herë, dy herë, janë zore lezetin blokimit rrugës. Po formoni, o zotri, bëjnë një delegacion me 5 veta që bëjnë kontakt me ndërkomtarët, bëjnë 2-3 tryesa. Ku di se kemi bërë? Që çani ju televizor. Ku di se kemi bërë? Ku di se kemi bërë këto gjëra? Më fal. O zoti Bala, ku di se kemi bërë këto gjëra? 20 veta me karrigere. Ora, ku di se kemi bërë këto gjëra? Po ku di se kemi bërë këto gjëra? Shiko. Më thuaj tani mua kur do të bëj këtë transformat shumë insist, të këshilloj shumë insist, ta zhurmosh shumë më tepër mbi aktivitetin politik të Partisë Demokratike. Këto që the ti janë bërë të gjitha. Dhe nuk janë grupe me nga 5 veta. Janë grupe me nga 15 veta, me thonë drejtën, të cilën merren me ndërkombëtare ditë për ditë. A kupton? Po vjen keq, nuk e zhënuar, nuk kam çfarë të them unë, a kupton? Nuk kam çfarë të them. Po nuk të ndihmoj dot. Fakti që jeni në mungesë informacioni se çfarë aktiviteti bën Partia Demokratike, s'të ndihmoj dot unë, a kupton këtë rast? Të mbaroj emisionin, të njoftoj ty, të jap të informacion, çfarë thonë, a kupton? Kryeshtari juaj ka nisur fushatën para 6 muajve. Je dakord për je dakord që duhet protestuar në këtë vend? A je dakord që duhet protestuar në këtë vend? A je dakord që duhet protestuar për votën e lirë në këtë vend? Ka nisur ndryshe. A ka votë lirë në këtë vend realisht deri në zgjedhjen e Nuk e di, unë jam komisioner. Ju keni pas komisioner. Për mua nuk ka. Për mua nuk ka. Kalojmë pak te zoti Mesh. Shumë dakord. Për ty nuk e di, për mua nuk ka. Po jo. Unë që e di që nuk ka. Unë kam të drejtën tim të protestoj dhe dua të protestoj. Ka që ti je. Unë jam rregullon. Unë nuk rrit rrugën. Nëse ti nuk e di, je në të drejtën tënde të mos e dish dhe në drejtën tënde mos bësh asgjë, sepse je në padijeni dhe ti je justifikuar. Problemi është unë, i cili e di që nuk ka zgjedhje të lira ndershme, nuk jam justifikuar të rinë shpi. E dua që vëndi im të jetë një vënd demokratik. Edhe prandaj do protestoj me çdo mjet demokratik, mos mjetet civile. Ti në të drejtën të ndë nderuar, nuk pas ke informacionin që tu zgjedhjet janë të vjedhura, por mendon që nuk e ke informacionin, vazhdo në rrugën tënde. Je në të drejtën e Zotit të vazhdosh në rrugën tënde. Edhe respektoj atje, pa dijenin tënde. A kupton? Kalojmë pak tek e politikës aktive që të bëj këto akuza e them këtu vidhet po sa akuzë nuk është akuzë realitet un shoh propozitë ka pas gazetar që janë ka pas gazetar çfarë të vigjimin e ka pas gazetar që janë kërcënuar në zgjedhje ju ikni zhdukë kolegët tu janë kërcënuar në zgjedhje se janë gazetar gazetar kolegët tu i nderuar janë kërcënuar në zgjedhje dhe kanë thënë madje 3-4 herë më parë, po në të studio kemi qenë. Të ftuar. Pra, ka gazetarë, nuk mund të thuash në Shqipëri, zgjedhjet janë dhira dhe ndeshme. Se raportet e SBO dirit që thonë të shqipë. Bëri një deklarat shumë të fort, tani. Nuk e gjallë. Po pra ta është kushtisit të ty, një kosi. Ose debat, po kjo është debat. Kjo është debat konstruktiv. Nuk është zhullim, kjo është debat. Lisit të ty një kosi shta, nuk ta zhullus. Po kur bëni ju në 2024 në bëni politika, koma i thoni njërës dhe kemi rëzuar e më kërhoxën, pëse s'do bëka mund politike dhe pëse s'do bëka mund argument. Ora bëja, po kur së ndalon, po. Po së ndalon një bëzë politikë, po së duesh. Kush gazetar është kërcënuar për zgjedhje? Tu më studio kemi qënë. Pes gazetar që i ka rrë. Po këtu në studio me të studio. Kemi qënë në këtë studio, që një gazetar në këtë studio, ka deklar, po në këtë studio, po me të njëtër moderatore. Po në një studio, po një ditën orar praktikisht. Një muaj gjysë apo 2 muaj më parë. Ka deklaruar që po më ka pasur edhe unë vetë presione në qarkun e Elbasanit. Tani ky është fakt. Tash mos i hymse të kërë raportet e SBO, të cilat raportet e SBO, të cilat e sankcionojnë problematikën e blerjes së votës, problematikën e presionit, problematikën e kapjes mediatike, problematikën e përdorimit të administratës publike, përdorimin e asetëve të administratës publike, përdorimin e buxhetit. Neve kërkojmë që këto zgjedhje të vitit 2025 të mos kryen më, të mos kryen më nën presionin e bandave. Sepse ti i nderuar si gazetar që je, a e di sot, me që se thua që nuk i di sa gjëra, a e di sot që në qarkun e Durrësit, në listën e Partisë Socialiste, ke 3 deputet fitues, të cilët janë përfaqësues të bandave, i kanë zgjedhur bandat,
Besoj se të e di. Jo, nuk e di. Nuk e di asë të gjë. Po, mi më të akot, kam që... Shiko, Fjori, nuk kam që debatoj më me zëtë. Do kaloj pak të zoti Meqe. Zoti Meqe. Zoti Meqe me gjithë... Me gjithë pa... Patricia për të problematikë. O, zoti Baga, të lutem, jetja zoti Meqe. Zoti Meqe. Se me gjithë kundërshtit që mund kemë me zoti Meqe, të pak të nështë debatus. Dhe pak të nuk e bëhon realitetin shumë. Zoti Meqe. Unë mund kemë këndërshtit dyshe nga zoti Meqe, po të pak të zezës bardë, nuk i thot zoti Meqe. Ti më thua se është bardhë zonë. Ti thua nuk e di që pas ka deputet. Ti thua nuk e di që di që pas ka deputet. Të qarku të Durrësit. Të qarku të Durrësit që kanë dalë nga banda, kanë dalë për gjinat. Ti thua nuk e di. Tash nuk di që nuk di që vota nuk u vjen. S'di që vota s'tash, ti ke nuk ka çfarë debatoj më. Një sekondë. Ka çfarë debatoj. Nëse nuk e di, rrin shtëpi. Tani. Edhe informo, hap internetin, Google dhe thuaj, çfarë ndodh në Shqipëri? Lutem shumë, lutem shumë. Google, çfarë ndodh në Shqipëri? Si si a zgjuar zgjedhjen në Shqipëri? Nga shtëpia, po nuk rrin kafe. Futë në Google, futë në Google. A ka deputet të lidhur me krimin në Shqipëri? Edhe të lista aty. A kupton? Se pas ke nevojë për informim ose. Kalojm pak tek zoti Meqe, zoti Meqe. Atëherë vetëm kërkoj mirëkuptim që mos kemi këtë lloj ndryrje se nuk funksionon kështu në formë. Unë nuk e pranoj këtë lloj bisede dhe nuk funksionon kështu, no? Të mbaroj argumentin njëri, debat do thotë mbaroj argumentin. Këtë kërkova edhe unë, por zoti Deliti po e konsideron si konstruktiv këtë debat. Ky është debat i bukur. Është drejtë ti. Shiko, zoti Meqe ke shumë të drejtë. Por meraku që kisha unë kur të vjen në studio është që të dëgjohemi. Dhe fatmirësisht regjia thonë që ne dëgjohemi. Ndryshe nga herët e kaluara ku kemi qenë aty përballë që nuk kemi dëgjuar. Që nuk kemi dëgjuar. Ky është merat. Mendi vendos. Do të bëhet më duhet. Ta mbaroj. E kupton. Po. Zoti Meqe, po. Sa po jepet njoftimi tani që protesta e opozitës, policia nuk jep leje. Bllokimi i rrugëve është vepër penale, do të mbahet përgjegjësi. Ky është qëndrimi i policisë shtetit. Po. Natyrisht në kuadër të mosbindjes civile, një grup njerëzish cilët pretendojnë që janë në drejtën e tyre kushtetuese të pengojnë lëvizjen e qytetarëve të tjerë, i ndeshën ligjit. Është e drejtë e tyre. Është e drejtë e tyre. Ajo që mua më shqetëson nuk është kjo. Ajo që mua më shqetëson tashmë është cili është synimi i kësaj proteste. Sepse këtë tipologji proteste unë e kam parë edhe një herë, po disa herë në Shqipëri. Pra, legislacioni shqiptar, bllokimin e rrugëve e cilëson cëndim të drejtas të qytetarit dhe natyrisht legislacioni shqiptar e ka sankcionuar një gjë të tillë. Po përsëri thash, nuk më shqetëson kjo. Kush del në protest, kush reagon, merr përsipër dhe konsekuencat e ligjit. Por dje në mbasdite bën një protestë qytetare e cila ishte e motivuar. Nuk dëgjova askënd të shprehte një farë indignate ndaj kësaj proteste, sepse ishte protest që kishte një moral brenda dhe në fund fundit në llojin e aktivitetit sensibilizoi diçka dhe për hir të vërtetës në linjën e sensibilizimit realizoi një mision të saj. Aq ishte misioni i saj. Të sensibilizonte qytetarin e Shqipërisë, të sensibilizonte qeverinë dhe nëpërmjet një reagimi protestues i bënte me dije problematikën që ka sistemi edukimit të rinisë sotme. Tani duhet të dalë tek synimi i kësaj protesti që pretendohet bëhet sot në atë formë, në atë format. Tash, jam bërë disa tilla dhe në fund fare, mbasi ka përfundu protesta, kemi tentuar të bëjmë një analizë, jo vetëm ne, po të gjithë, dhe përveç justifikimit që kjo ishte mosbindje civile, ku për i të vërtetës gjithë analistët bije në konkluzionin që vetëm mosbindje civile nuk quhet kjo, por gjithsesi organizatorët e quajnë mosbindje civile dhe ne po pranojmë mosbindjen civile. Sot kjo lloj proteste është një ndeshje e provokuar ndaj shtetit, por edhe ndaj qytetarëve. Dhe synimi i saj në gjykimin tim tashmë është të prodhoj pa kushte një lloj incidenti për ta patur si kapson për të shpërthyer atë që është synimi kryesor i të gjashtëquajtur së mosbindje civile. Mosbindja civile, synimi kryesor ka të shpërtaj konfliktin dhe të kthej atë në një konflikt social. Aktiviteti sotëm është aktiviteti më i rrezikshëm i organizuar deri më sot në një grupim politik i cili konfliktin politik tenton ta kthejë në një konflikt social. Konflikt social midis një grupimi dhe qytetarëve të lirë. Dhe synimi në gjykimin tim i kësaj proteste është të provokojmë gjë të tillë. Dhe duke patur këtë synim,
Në gjykimin tim, unë do t'i bëja thirrje policisë të qëndrojë në distancë dhe të mos prodhoj asnjë lloj konflikti. Kemi një shkëputje, po. Ndodhë, shikon, ndodhë normalisht, pra. Ndodhë që... Kemi një shkëputje me lidhjen e Zotit Meqe, po. Kur dëgjon të lloj, falni për shprehjen Perla, të dalë nga... Doja një burri në moshë, me thënë drejtën, pra që do të dishte më i urtë dhe më i matur edhe më i kujdesshëm ndaj problematikave shoqërore, të vishte të thuash sot në moshën 70 vjeç sa mund të jetë zotëria që thuash mos protesto, mos ngri zërin tënd, dhe të quaj thjesht të shty madje, siç po deklaron të shty, atë që ne kemi pasur qëllimin e kundërt madje, që të mos krijohet kriza sociale, që të mos krijohet përplasje njerëzve. Dhe qëllimi është pikërisht mos krijohet përplasje njerëzve. Ky zotëria thotë, mos protestoni, thotë, kthehemi në komunizëm, kthehemi në diktaturë, të pranojmë çfarë thotë leadershipi, se çfarë thotë shefi i madh, se çfarë thotë drejtuesi dhe të tortulim kokën. Jo, më jo. Zotëria mund ta pranojë pas ka bërë paktin me veten e vet. Është drejtën e tij kushtetuese të bëjë çdo pakt me veten e vet. Të pranojë çdo të keqe me veten e vet. Është punë e tij e drejta e tij të bëjë çdo doj. Unë si qytetar, dhe çdo qytetar tjetër i cili sot vuan problematikat e varfërisë, të mungesës punës, të fati që s'ka ilaçe për të, s'ka para për blej ilaçe për të kuruar, të fati që çon fëmijët në shkolla me dy turna, të fati që ka ai fermeri i cili hedh produktet në kanal. Por të gjitha, të cilat vijnë, po pra po. Sot protestoni për krimin e qeverisë teknike. Po pra, sepse në fund fare ndryshimi në këtë vend, do të thotë se ne jemi njerëz demokratik dhe nuk jemi njerëz të dhunës, nuk e duam ta bëjmë revolucione popullore siç e bëri PS-a në 97-ën. Ne do ta bëjmë me votë ndryshimin. Dhe kërkojmë vetëm me votë ndryshimin. Dhe për të ardhur te vota çfarë po kërkojmë? Ne po kërkojmë, vetëm instrument. A ka mundësi të votojmë në mënyrë të barabartë, të lirë dhe ndershme? Ore, jo as më pak, as më shumë. Dhe kur të ketë votë të lirë dhe ndershme, ti je qytetarët, ore mos ta vendosin dhe ne. Të vendosin ama këtë duan qytetarët shqiptar. Po të ketë votë, mos ketë blerje vote. Se tu në Shqipëri ka pas blerje vote. Ke kapo bandat që kanë futur deputetët e tyre përfaqësues. Jo thjesht deputet, pishin antar të Komisionit të Sigurisë Kombëtare më nderuar. Merrni sekretet e shtetit, dekonspironi të aksionet policore, siç ka dalë, edhe bëni ligjin, dhe maliqin në Shqipëri. Por nuk po kërkojmë ne të vim qeverisje sot. Nuk po themi ne hiqtje Dirama, të vi Sali Berisha kryeministër. Jo, do ta vendosin qytetarët se kush do vi kryeministër. Po të kemi instrumentin që qytetarët vendosin, kaq që thjesht është. Është kaq e thjeshtë, e kupton? Ardit, është kaq e thjeshtë. Tashti më thoj, më kam një pyetje. Neve kemi zgjedhur të rrugë. Që juve kundështoni? Si zoti Bala, ashtu dhe zoti Beçë. Zoti Beçë do të mos protestoni. A ka mundësi që në të rast ne jemi të paditur? Unë jam i paditur në të rast. Ndryshe nga ju që ishit paditur deri tashti, që nuk shikoni bandat, nuk shikoni krimin, nuk shikoni dhunën. Ju jeni. Tashti do bëj rolin e paditurit. Unë tashti do bëj rolin e paditurit. Kam një pyetje. Zoti nderuar, kam një pyetje. Kam një pyetje, lutem, Ne kemi zgjedhur të rrugë. A ka mundësi juve kritikët e kësaj rrugës tonë? Të na thoni një rrugë tjetër. Një rrugë eficiente tjetër. Pra përveç protestës, ku ne kemi zauruar rrugën parlamentare. Pra është zauruar rruga parlamentare. Kemi zauruar rrugën institucionale. Kemi zauruar çdo rrugë tjetër të instrumentave politiko dhe shtetëror, qeveritar, parlamentar, ekzekutiv. Janë zauruar të tëra këto instrumenta. Pra mos më thuaj, ktheu në parlament debato. Se parlamenti para 2 muajsh i parashtroi me 60 deputetë të Shqipërisë me një rregullor që nuk ekziston. A kupton? Po su që kanë pyetje. Momentin që janë zauruar këto. Po Berisha dilni, Ashtu bëni ju, vazhdoni. Po të kanë lora, të shiko, mos folni natë personale. U po bëj pyetje shumë konkrete, jetë djali i ri. Më thej edhe moshatar me mua, kupton shumë mirë. Ne si bashkë moshatar, Një rrugë tjetër, ba këshillon do të mua. Më këshillon një rrugë tjetër. Po Doria, unë mendoj ti të rrugën shumë. Informacion për raportin, s'ke informacion për bandat. Tani do më lësh mua të them informacionet që kam unë, se shqetësimi im si gazetar për momentin nuk është gjendja e qeverisë, është gjendja e opozitës, se po s'u rregullua gjendja e opozitës. Pra ne vazhdojmë ta. Pra ujë ku të vazhdojnë bërë kërdin, o? Qeverinja asë regulohen problematikat e qeverisë. Ujë ku po bërë kërdin. Ujë ku, e di shprej popullore, ujë ku bërë kërdin. Mos se me në me. Ne kemi, zoti Delitim, folë tani, të flasë pak zoti Rada. O, po të bjabja, i bërë një pytje. Po të lutem tani, po ja bërë pra pytje në dy erë. Po të bërë një pytje pra. Tani nuk do të të përgjigje tani, qatë të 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 gjithë rrugën konstitucionale
politike, parlamentare kemi zauruar. Nuk funksionon. Cila është rrugë që juve na komandoni? Të lutem tash, dëgjoj. Shqetësimi im që në fillim të emisionit edhe deri tani, qoftë se do mlesh të artikuloj, është situata në opozitë. Që do të thotë? Opozita ka psuar disa kolpo që ndikojnë drejt për drejt si në pjesëmarrje në aksionin e saj politik, ashtu edhe në performancën politike, fushatat elektorale gjitha me radhë. Radhë parë është humbja e bashkive të vendit, që ka bërë që të përgjysmohet ose të një pjesë e madhe e njerëzve që dilnin deri dje në protestat, kryesisht në Tiranë, që vinin nga bashkia Kamzës, nga bashkia Kavajës, nga bashkia Vorës, nuk janë më pjesë e këtyre turmave që mblidhni ju. E dyta, problemi dytë është problemi moral, që ju keni në krye dy lider që i thoni ju, të cilët kanë probleme me drejtsinë dhe pjesa e Sali Berishës, ajde se po ja u quajmë sepse e keni baba shpirtëror të Partisë Demokratike, edhe nuk e keni të vështirë që kaputeni, e shifni ju, e keni të nevojshme të jeni më atë. Për çfarë konkretisht akuzon Sali Berisha? Për çfarë akuzon Sali Berisha? Për çfarë ju pengon? Për çfarë akuzon Sali Berisha? Për çfarë? O gazetar, për çfarë akuzon Sali Berisha? Se duhet ta dish. Për çfarë akuzon? A ka mundësi të mbarojon? Unë po them pa. Jo, për çfarë akuzon? Jo. Jemi përgjigje pyetjes time. Jemi përgjigje pyetjes time një herë. Mos u kalo nga dera në derë, do të hapem an pem. Jemi debatu. Debatu është. Morë një pyetje, thë, ma falendej për pyetjen. Jemi përgjigje pyetjes. Forma. Nuk çka faj qeverisë për realitetin e sotëm. Jo, për çka faj opozitës. Ky është absurditeti më i madh, a kupton? Çfarë problemi? Faji aty, faji shumë aty që nuk kanë krye të punëve. Në krye të punëve nuk është opozita prej 12 vitesh. Në krye të punëve është qeveria e Partisë Socialiste. Po çka faji ynë? Ne mund kemi kusure sa të duash. Ne mund kemi problematika sa të duash. Po nuk është faji ynë për krimin që ka hyrë në administratë qendrore. Nuk është faji ynë për krimin që është hyrë në zgjedhje. Zotë, po tash keni marrë 80% të kohës. Lutem. Po të jave përgjigje pyetjes që bëra. Si bëra një pyetje ndëruar. Po pyetjet i bëjmë këtu. Ma pyet edhe një herë, do, në batim. Ma pyet edhe një herë pyetje. Prapë do pyetën kënaqë në katër. Po, ma bëj. Tashi, po ta çojmë mesazh me mirë që mos e përsëritim. Po ta përsërisim një herë. Ne i kemi ezauruar të gjitha rrugët tona institucionale, politike, parlamentare. Janë ezauruar. Tani përveç protestës, a po do një rrugë tjetër ti se ne kemi ezauruar këto? Po. Ne jemi të paditur tashmë. Ne nuk dimë rrugë tjetër përveç të protestojmë. Ti. Dakor. Ti që nga jemi në 5 minutat e fundit të bisedës. Ta jep një, ta jep një këtë rrugë tjetër. Po. A do përgjigjen apo jo? Patjetër. Unë nuk di asnjë rrugë tjetër, po Sali Berisha ka dhe 76 rrugë të tjera. Po ne na le të bëjmë çfarë më ke pasur. Na jep një. Se çfarë se zdi, na le të bëjmë ne pasur. Na le ne pasur, çfarë problemi ke? Ju jeni kapur te kjo rrugë. Po çfarë problemi ke pasur? Shumë ti nuk e di. Edhe unë e di që nuk e di. Na le ne pasur, e bëjmë ne vetë, çfarë problemi? Ardit nuk të pëlqen kjo mënyra. Po ndoshta do të na surprizoj në muajt në vim, se do të 6 muaj të vinë zgjedhjet. Ti shërben as vet opozitës kjo mënyrë. Po ti nuk e di. Ti nuk e di. Tashim, se çana shërben e dim ne. Ti nuk e di, kupton? Ti nuk di asë mënyra tjera, ti nuk di asë që ka krimi në ilan parlament, ti nuk di një gjë, zotrin, dhe kejtë është dhe, kuptëm. Nuk e di. Kanë caktuar një koordinatore para 2 muaj shpër diasporën, dhe kanë 2 muaj në vënd se shkojnë të mbledhë. E kanove nga dega në dega, kuptëm, prapë. O, këtu të të protesta. Më thua një rukë tjetë, më thua të protesta. Ore, usurë, mos kalu sa ndih temë. Ore, fokuso. O, inderuar, fokusoj të lutëm debatin. Se jemi duke folë për protestën e sonde për arsyet. Qo se zdi, që tu pas ka mënyra tjera, që se zdi që pas ka kriminella, që se zdi që ka pas dhe gazetarë të nuar, nuk kam qarë të thëmë më, apo të më vjen kesh, nuk bëjdo të debatë në të gjë, sepse i bje të ashtë të më thëmë të debatojnë, e egziston apo së nuk egziston, e thonë gjithë që egziston, e pranon vetë partijë socialisë që egziston, ma dhe ka dalë vetë kriminisë e thotë, do bëjtë shmos të përmirësoj vetën, ti dhe e rrëthua nuk egziston, ta që vjen kesh, nuk kam që të thëmë, apo të realisht nuk ka debat në këtë pikë. Ty të ka dalë e kroçati, tre deputet dursit, i ke kriminela, i ke burksët. Ti të thomo nuk e di që egzistokat. Po si më, oja tre deputet, po praqë, oja të zotri. Tre deputet për majorantës në 2021, më. Oja, i di shifat në 2021, më së di. Tre i ke në durës, dy i ke në Shkodër, në dy i ke në Fier, një e në ke dy i ke në Elbasan, oja kështu ka ndalë lista, më. Oja, zotri, kështu ka ndalë lista, lista deputet me kriminela, në profesor shkrimit, ke dy në Elbasan, ke dy në Fier, ke dy në Durrës, tre në Durrës, ke dy në Shkodër, po kështu po majoranca.
Majoranta sot të qeverisë me 74 kartona. Ndërkohë që ka më shumë se 5 kartona, të cilët vijnë nga bota e krimit. Ku e ditë? Po se po dalin kanë dalë, nuk e di. Ata ku e shikoj? Ti që ne pa ditur. Ju thoni gjysma atë inkriminuar për gjysma kanë. Do vjen keq, apo thon, nëse ti je kaq që je gazetar. Tashi, momenti që je gazetar, të gjëra besoj që duhet i dish. Nëse nuk i di, unë sa çfarë them. Nuk të ndihmoj dot unë se jam gazetar. A kupton? Tani për ta mbyllur një fjalë të fundit nga Arditi, duke qenë se kohën më të madhe e mori zoti Teliti, nuk e di, regjia më konfirmon, e kam ende zotin Meçe? Vazdojmë zoti Rada. Jo, nuk kam asnjë fjalë të fundit sepse unë po keq kuptojmë nga fillimi në fund. Unë besova ka ajo fjalë. Jo, duhet ta thoni patjetër një fjalë të fundit se është gati zoti Dorteliti. Një fjalë të fundit. Kishe kërkuar flisim me radhë, tani mua vetëm radhë nuk pashë këtë histori. Mua më vjen shumë keq sepse realisht unë nisem nga premisat për të bërë një kritikë opozitës dhe nuk po shkoj tek ekstremi, që të them hiqni Berishën, hiqni Metën, hiqni këtë, hiqni Flamurnokën, hiqni ato. Por po them, kur e shihni që kjo formë nuk ka se ju keni motën sot zotëri, thoni o sot o kur, kush e keni motën ju? Ja sot edhe sot, çfarë do të thonë, do bëhet kur? Ne jemi proces vazhdueshëm. Ne jemi proces vazhdueshëm. Në kuptim, unë nisem të ju bëj një tik me shpresën. Po do të thosim. Sa më kohë? Nuk kemi kohë. Po mbase futeni pak me 30 sekonda të fundit. Ti bëj thirrje shtatë për protestën, ta kodi për thirrje shtatë për protestën. Ju falenderoj shumë për prezencën tuaj, për gjitha opinionet që ndat me ne në breakin. Falenderoj edhe zotin Meçe që për shkak të problemeve teknike u shkëput pak përpara se të mbyllej biseda. Faleminderit Ardit, faleminderit zoti Teliti. Kthehemi vetëm pas pak me zonjën Albana Vokshi. Keni lajmëruar një protest ditën e sotme në kuadër të mosbindjes civile të cilën e keni nisur që më datë 7 tetor. Sërish do të ketë bllokim të lëvizjeve në nyjet dhe në akset kryesore të kryeqytetit. Ndërkohë që kemi një reagim nga policia e shtetit ku thuhet se bllokimi i akseve kryesore në vend përbën vepër penale. Po, është protesta e radhës e në kuadër të aksionit të mosbindjes civile të Partisë Demokratike. Forma e zgjedhur këtë herë dhe vendosur pra nga forumi drejtues të Partisë Demokratike janë bllokimi i gjithë hyrjeve dhe daljeve, pra nyjeve, hyrëse dhe dalëse të kryeqytetit. Do jenë 6 pika. Për të cilat është njoftuar policia, si kurse ligji e përcakton, që do të blokohen nga ora 5 deri në, nga ora 17 deri në orën 20. Ajo që unë dua të theksoj është fakti që ligji përcakton që çdo kush, kushtetuta përcakton që çdo kush ka të drejtën e protestës dhe ligji për policinë e shtetit gjithashtu përcakton që policia njoftohet për protestën, për llojin e protestës nga organizatorët e protestës dhe detyra, përgjegjësia e policisë është marrja e të gjitha masave të duhura për të siguruar mbarvajtjen e kësaj proteste. Edhe një herë, protestuesit, demonstruesit mjafton që të njoftojnë policinë e shtetit dhe ajo është detyruar që të marrë masa. Nuk marrim leje të policia e shtetit. Policia e shtetit vetëm njoftohet. Kemi respektuar ligjin, ashtu si kurse e kemi bërë gjithmonë. Do vijojmë me planin e organizimit të kësaj proteste në formën e mosbindjes civile, si kurse e kemi njoftuar policinë dhe e kemi bërë publike. Ndaj njoftimi që ju i referoheni i policisë nuk bazohet në ligjin përkatës. Dhe përsa i përket formës që keni zgjedhur edhe këtë herë, pra blokimin e nyjeve kryesore të hyrjes në kryeqytet, pse zgjodhët sërish këtë mënyrë, duke qënë se mosbindja civile, ashtu si që ka deklaruar edhe lideri i Partisë Demokratike, zoti Berisha, ka shumë format të saj, ka rezultuar efikase herën e parë? Sepse ka edhe një qëndrim tjetër, zonja Vokshi, nga ata që thonë se krijon pa kënaqësi të madhe blokimi i trafikut tek qytetarët.
Pra e keni marrë përsipër edhe këtë risk? Është një nga 75 format e mosbindjes civile, sikurse edhe kryetari i Partisë Demokratike zoti Berisha e ka theksuar. Kemi organizuar format të ndryshme të mosbindjes civile dhe në vijim do organizojmë edhe format e tjera të mosbindjes civile. Do të shkojmë deri në fund derisa të arrijmë objektivin për të cilin ne kemi nisur këtë aksion opozitar për të mosbindjes civile. Krimin e qeverisë teknike. Lirimi i kryetarit të opozitës, lirimi i gjithë liderëve të opozitës dhe krimi i një qeverie teknike, le ta themi, në modelin e Maqedonisë që të krijohen kushte për zgjedhjet lira. Zonja Voshi, Maqedonia e Veriut, Maqedonia e Veriut e ka të përcaktuar me ligj, ju e dini. Po, edhe kjo me ligj do bëhet patjetër. Oh, okay. Po ka kohë, jemi vetëm pak muaj përpara zgjedhjeve. Momenti politik që të sigurohen zgjedhjet lira dhe të ndershme, e kemi kërkuar dhe do vazhdojmë ta kërkojmë dhe në faktorin ndërkombëtar që të na japin mbështetje, dhe ajo që neve kërkojmë dhe unë e bëra të ditur edhe në mbledhjen e fundit të asamblesë politike në fjalën time në Mal pra të Partisë Popullore Europiane. Ajo që kërkojmë ne si përfaqësues të Partisë Demokratike dhe përfaqësues të opozitës, nuk është thjesht mbështetje për Partinë Demokratike si pjesë e familjes së madhe të Partisë Popullore Europiane. Jo, është mbështetje për të rikthyer demokracinë, për të rikthyer lirinë dhe të drejtat qytetarëve shqiptar, për të rikthyer votën e lirë dhe të ndershme. Kjo është ajo që kërkojmë neve, e cila gjeti mbështetje pra në asamblen politike dhe edhe rezoluta e miratuar në unanimitet e vërteton këtë. Për sa i përket pyetjes që juve bëhet për mendimin e disave që u bllokoka rruga. Po, krijohet një lloj pakënaqësie tek qytetarët, po. Po, do dalë aty. U bllokoka rruga 3 orë dhe qytetarët dhe krijoka pakënaqësi tek qytetarët. Po më fal, për të shkuar nga njëra pikë e Tiranës në një pikë tjetër jo të largër të Tiranës, sa orë ju duhen juve? Nuk mendoj se ju duhen më pak se 2-3 ora, po jo. Unë dje jam nisur nga mba seancës plenare, ku mbajti fjallin e saj për shëndet sekretarja e parlamentit Çek, për të shkuar në qëndër të Kamzës, dhe mua më ka marrë më shumë se 2 orë në një trafik të çmendur, ku makinat nuk lëviznin vetëm pak centimetra dhe duhet prisje me minuta e minuta. Pra, është njësoj si kur të bësh më shpejt shkon në këmbë se sa me makinë, por në shumë raste e ke pa mundur që të lëvizësh në këmbë për shumë arsye, për arsye pune, familjare e tjerë. Pra, qëfar e ndryshon nga jeta, nga përditshmëria një qytetari, ndërkohë që ti proteston dhe i dëshmon qeverisë që ne jemi këtu për protestuar, që ne jemi këtu për qenë zëri i të pazëshmëve, që ne jemi këtu për të folur për të drejtat për sigurinë e jetës së fëmijëve tanë, të cilët i dërgon në shkollë dhe nuk kanë të sigurt as jetën e tyre, sepse polici i sigurisë apo edhe stafi i shkollës janë patronazhist të rilindjes. Çfarë ndryshon jetën për ditëshmërin e një qytetari në Tiranë, në vënd që të marri 3 orë për të bërë një rrugë të ti, për një nevoj të caktuar në një mbasdite, që është pëthuaj se gjdo ditë, nga një protest ku ti dëshmon këti kryeministrin më të korruptuar, jo vetëm në rajon, po në botë, që ne jemi këtu për të drejta dhe liri tona, të cilat po na e refuzon, po na i mohon, për të refuzuar një kryeministër i cili po na turpëron në gjithë botën, sepse po dhunon shqiptarët, jo vetëm fizikisht, institucionalisht në Shqipëri, por edhe në mbar botën, dhe ju e pat se si patronazhistët e rilindjes dhunuan protestuesit në Londër. Pra, çfarë pakënaqësie mund të krijohet në këto kushte, ku kjo është përditshmëria e çdo qytetari Tiranës,
sepse Erjon Velia dhe Edi Ramon e kanë bërë të pamundur jetesën në Tiranë për shkak të trafikut, për shkak të ajrit të ndotur, për shkak të ndërtimeve pa kriter, për shkak të mungesës së kushteve për të arsimuar fëmijët, për shkak të mungesës së parqeve. Zonja Vokshi, një detaj tjetër që ka bërë përshtypje gjatë protestës së parë të kësaj natyre, pra të bllokimit të disa nga akseve kryesore në vend, ka qenë edhe mjetet që janë përdorur për të bllokuar rrugët. Shpesh dhe shumë media kanë publikuar automjetet luksoze të eksponentëve të rëndësishëm të Partisë Demokratike që janë përdorur pikërisht për të bllokuar këto akse rrugore. Dhe kjo është parë si një formë kashillëku, qoftë edhe ndaj atyre demokratëve që kanë gati 12 vite në opozitë dhe që presin me padurim që forca që ata mbështesin prej kaq vitesh të vinë në pushtet. Unë nuk e di se cilat makina luksoze juve keni parë. Nëse i referoheni vetëm një makine e cila i përket Partisë Demokratike e bler gjatë kohës e ish kryetari Partisë Demokratike Lulzim Basha, unë do dua të them që është një nga makinat e Partisë Demokratike dhe si shumë makinat të tjera të Partisë Demokratike apo të qytetarve apo të deputetve apo të funksionarve, çfarë do makine që ata disponojnë është përdorur. Tani të thua është ti që përdoret një makinë luksoze apo një makinë më pak luksoze, devijohet nuk e them unë personalisht, nuk e them unë personalisht, unë po përçoj opinionet në këtë rast. Jo, nuk e di se cilin opinion, mua nuk më rezulton ky opinion. Pra, shpesh herë duke o marr me detaje, gjoja, skupe të tilla dhe njerëzit apo ka tentativa për të devijuar qëllimin e protestës. Unë thirrja ime sot për çdo qytetar të Tiranës, por jo vetëm, është dilni protestoni. Mos protestoni për parti politike, protestoni për të drejtat tuaja, për shëndetësi, jo falas, por për shërbim shëndetësor që është një drejt kushtetuese. Të protestojnë, sepse po shëmbën shkollat, a e dini ju që unë banoj afër shkollës 11 janari në Tiranë. Pas një dëmtim, pas një analizë, pas një studim, Erjon Velia ka vendosur që ta shëmbi në mes të dimrit. Në mes të dimrit, ka hequr fëmijët nga shkolla dhe i ka dërguar në shkolla të tjera me shumë turne. Pse? Sepse Erjon Velia i do që para zgjedhjeve të fitoj përsëri në përmjet ndërtimit të shkollave. Dhe shkolla e re, plani për shkollën e re, nuk jep as edhe një metër katror shtes. Zonja Vokshi, edhe një pyetje. Dhe argumenti ishte, një tjetër argument, është shëmbur së bashku me të gjitha pajisjet brënda, me çdo gjë brënda, a e dini sa miliona euro janë shpenzuar për të blerë kondicionerët, mobiljet, pajisjet, laboratorët, kompjuterat, po si mund të shëmbësh ashtu një shkollë? Mua më dhëmë se jam taksa paguesve. Zonja Vokshi, edhe një pyetje të fundit, duke qenë se kemi një aktivitet online, një aktivitet që po zhvillohet live në këto momente. Edhe një pyetje të fundit, nëse Rama nuk çedon dhe nuk pranon krijimin e qeverisë teknike, atëherë shpresa e vetme mbeten ndërkombëtarët, cila do të jetë mënyra juaj? Sepse ne jemi mësuar që këtu të gjitha problemet i zgjidhin ndërkombëtarët, këta krizat e krijuara. Po. Në Shqipëri janë shqiptarët që vendosin, janë qytetarët shqiptarë që vendosin. Sigurisht, ne kërkojmë mbështetjen e çdo force politike, jo vetëm forcave të djatha politike, por të gjitha forcave, të majtave të qendrës politike ndërkombëtare. Pse? Sepse po kërkojmë një të drejtë themelore. Duhet të rikthejmë demokracinë në Shqipëri, lirinë dhe të drejtat. Dhe këto rikthehen me votë të lirë dhe të ndershme. Kjo është ajo që kërkojmë dhe do vazhdojmë betejën tonë deri në sigurimin e deri në fitoren e kësaj beteje. Faleminderit. Zonja Vokshi, ju falenderoj shumë për prezencën dhe për të gjitha opinionet dhe informacionet që ndatë me ne. Kënaqësit ju kisha në këtë bisedë.
Jemi rikthyer në breaking, kam kënaqësinë të kem në një lidhje direkte në këto momente avokatin e njohur Idajet Beqiri. Përshëndetje zoti Beqiri, mirë se vini në breaking. Faleminderit për ftesën, mirë se ju gjej fjorë. Shumë urdhra aresti kanë dalë ditën e djeshme, zoti Beqiri. Duket se goditja kësaj radhe është vërtet e madhe për persona të veshur me pushtet, le të themi për pjesëtar të grupeve kriminale, por gjithashtu edhe për njerëz të drejtësisë, zyrtar policie, madje edhe gazetar. Po, jemi në rrugën e dur, kemi thënë, domethënë reforma në drejtësi këtë do të sillte. Mm-hmm. Këto janë tani ato që do të shikojmë pasoja, do më thënë, sepse kemi të bëj me një vend në të cilin ka sunduar krimi për vite me radhë. Kemi të bëj me një vend që mbollëm krimin, në vend që të mbillim demokracinë e vërtet, shtetin ligjor dhe parimin kushtetus, zbatushmërin e ti në jetën praktike të këti vendi, që para ligjit jemi të gjithë të barabartë, para ligjit asnjëherë nuk ka të pandëshkueshëm. Të tërë jemi të ndëshkueshëm kur kryejmë krime, kur shkelim ligjin edhe kur kryejmë vepra penale. Kështu që në këtë aspekt tashmë, domethënë, posaçërisht pas vitit 2019, kemi një situatë tjetër të re, një situatë në të cilin kushdo që ka kryer krim, kushdo që dyshohet qoftë si autori vetëm, qoftë që ka kryer një vepër penale në bashkëpunim, apo në kuadrin e një grupi strukturuar kriminal, apo në kuadrin e organizatës kriminale, apo që ka bërë korrupsion të lartë shtetërore e të tjera, fundin e vetë ka nas pak te gjykata e posaçme dhe na gjykata e posaçme pastaj do të shohim emra të njohur, le të themi përpara drejtësisë. Pra, me që SPAK ka lëshuar urdhër areste për personazhe shumë të njohur, do të ketë edhe nga politika? Dhe nëse po, do ju bëj pyetjen që bëjnë zakonisht të gjithë qytetarët, kush do tjetë këtë herë nga politika? Po, problemi është që politika është kapur nga krimi. Dhe këta gjyqtare prokuror në krim i ka futur pikërisht politika. Jo thjesht dhe vetëm se kysh kur muarën shkollat, këta u zgjodhen që duhet ishin të politikës. Do më thënë, u zgjodhen për të vajtur në ato shkollën e plepave me 6 muaj, apo edhe u dhanë më vonë diploma, u dhanë thjesht dhe vetëm që t'i shërbenin politikës së pisë. Do më thënë, që ne do t'u qojmë, por ju s'do na prekni ne. Ne nuk do u prekim juve, ju merrni pjesën tuaj të korrupsionit, ju merrni pjesën tuaj atyre që do gjykoni, dhe kur të vi problemi, ata të paprekshmit tan s'do t'i prekni, ne posaçërisht nuk do na prekni. Dhe kështu eci faktikisht kjo punë, derisa u bë reforma në drejtësi, derisa filloi procesi i vettingut dhe derisa kaluan në sitën e këtij procesi të gjithë gjyqtarët dhe prokurorët, gjysma dualën të kalbur, gjysma ta i nxuarën të mirë, por nga ana tjetër, nga këta që nxuarën gjoja të mirë, jam i bindur që edhe një 30% të këtyre janë më të kalbur se ata që janë hequr, dhe në këtë drejtim duhet shikuar se çfarë duhet bërë faktikisht me këta, sikurse u hoq edhe ndonjëri që ai nuk donte t'ja dinte për politikën apo ajo, por me që ishin shumë të ndershme, shumë të drejt, politika nuk i donte këta dhe u a gjeti anën që të vepronte, do më thënë, vetingu, si kur i kapi vetingu, por shumë mirë që komisioni apelimeve po i kthen disa prej tyre dhe kjo është një sinjal jashtëzakonisht i mirë. Kështu që do të kemi, pa tjetër, ku ka, do më thënë, aferat tilla të renda, ku ka vrasje, të porositura. Ka politikanë që mund të jenë përfshirë edhe në këtë lloj aktiviteti? Po. Ka përfshirë te krimi organizuar, ne kemi të përfshirë politikën. T'jeni të bindur që kur të vijë ekstraduar Bami apo të tjerët, ju do shikoni që ata do tregojnë çfarë vrasje politike janë, domethënë, u është ngarkuar atyre për të bërë. Edhe ke kanë realizuar dhe kush u ka ngelur në tentativë. Dhe pasaj do u dalin president vendi,
kryeministra vendi si porositës të tyre të dyve vrasjeve. Qartë, do të kalojmë sërish të kjo çështje, por do doja të njëja me lajmin e fundit që e shohim të titruar edhe në ekranin e Top News, vrasja e 14 vjeçarit Martin Cani. 14 vjeçari i dyshuar si autor i ngjarjes ndodhet në një spital privat dhe mjeku i spitali privat duke se po pengo Komisionin e Drejtorisë së Bugjeve për transferimin e 14 vjeçarit në paraburgim pasi nuk pranon të plotsoj epikrizën ndaj 14 vjeçarit të dyshuar si autor i ngjarjes së rënd. Po, problemi është që e para njerë që ai si ka vajtu në spitalin privat, se në rastet tila, kur ka kryer një krim edhe kur ndaj teje merret një masë sigurimi, siç është ajo me e arrestit me burg pa afat, përgjegjësinë në një rast të tillë e merr shteti. Dhe shteti ka spitalin e burgut, të çonte spitali burgut. Kur spitali burgut nuk i ka mjetet e duhura ose aparaturat e duhura ose specialistët e duhur, sepse smundja është e karakterit të tillë që duhesh quar në një spital të profilizuar, atëre ky spital i profilizuar është spitali Nën Tereza. Fakti që vend tek spitali privat, domethënë u bëhet ky privilegj në thonjza, dhe pastaj që ai mjeku që ka shkuar atje në spitalin privat, ai bëhet zot edhe ai nuk të lejo ka, domethënë edhe për ta marrë dhe për ta transferuar atje në atë spital ku shteti merr përgjegjësinë edhe mban përgjegjësinë në rast se ndodh një gjë këtij të smuri, kjo do të thotë që ai mjek është mbushur aq shumë xhepi tia sa ai do të dihej ai për shtet, për ligje të tjera, edhe ai dashur pa dashur bëhet e inkriminon veten. Kështu që në situata të tilla do zbatohet vendimi i gjykatës, do zbatohet dhe ai do të shkojë në spitalin e burgut, dhe nëse spitali burgut do të vlerësojë që nuk është për të, se nuk i ka ai, domethënë të gjitha ato mjete që duhet për shërimin apo për mjekimin e këtij të paraburgosuri, është ai që vendos pastaj që në cilin spital ta çojë. Në çfarë mund të detyrohet mjeku që ta lëshojë epikrizën për 14 vjeçarin e dyshuar? Po as pyet njëri mjekun aty, aty ekzekutohet vendimi, kush del për para. Po sepse mjeku duhet përcaktoj gjëndje shëndetsore të 14 vjeqarit. Po a jeshi detyruar të bëjnë gjëtë të tilë, në rrasë nuk e bënë, a i për shkelë në rrasë par urdhrin e mjekut, e dyta për bënë një për shpërdoron detyrën, edhe për jedhoj a i për gjigjet penalisht për këtë gjë bënë, që për bënë, jeshi detyruar të bëjnë gjëtë tilë. Larkë qoftë, në rrasë ata e marin, edhe i nuk lëshon e pi krizën, me qëllim që ku ta qojnë, cilë spital ta qojnë, edhe i ndodhë një gje, atyre i këmë jekë mban përgjegjësi për pasojat që mund të vinë tek personi që është i arrestuar. Qartë. Dhe kjo ngjarje, me thënë të drejtën, ka 10 ditë që ka ndodhur, jo vetëm që po mban të gozhduar dhe në panik të alarmuar gjithë opinionin publik, por ka edhe një mister të madh në lidhje me detaje shumë të rëndësishme që fshihen pikërisht pas kësaj ngjarje. Si ka mundësi që ende nuk është përcaktuar se ku u gjet arma me cilën është goditur 14 vjeçari? Jo më larg se dje kanë dalë detaje të tjera që 14 vjeçari Martin Cani, që për fat të keq ka humbur jetën, është goditur nga dy armë të ftohta. Pra kanë qenë dy mjete prehëse që kanë goditur trupin e tij, jo vetëm një. Kush e ka përdorur thikën tjetër? Kush e ka, le të themi, ndihmuar autorin e dyshuar të vrasjes që të largohet nga vendi? Kush ka qenë personi që e ka marrë me makinë në pranë ATSH-s, pra ky itinerar që ka ndjekur autori i dyshuar? Pse gjithë ky mister, avokate, pse e ka kaq të vështirë hetuesia, prokuroria, që të zbardh një ngjarje të tillë, kur ishte pikërisht policia, prokuroria që zbardhën një ngjarje vërtet të rëndë, siç ishte ajo e vrasjes së biznesmenit Eduard Reçi, një vrasje tipike e stilit mafioz. Se kaq shumë të fsheta në lidhje me këtë ngjarje kaq të rëndë? Unë nuk mundet ta paragjykoj, sepse nuk e kam çfarë veprime ka bërë deri tashmë organi i akuzës, prokuroria.
edhe nuk mund të paragjykoj, përjedhoj, do më thënë duhet të parë dosja që a veprime kanë bërë dhe tashme, qëfar veprime janë bërë, por shikoj një gjë, që kjo ngjarje nuk ka vetëm autor që kanë kryer krimin e vrasjes, po kjo ka edhe autor të tjerë të cilët janë përpjekur të fshehin gjurmët e krimit. Pikërisht pra, sepse thika vërtet është gjetur, po ku e siguroi 14 vjeçaria të thik? Pra ka edhe element të tjerë të cilët kanë përkrahur kryerjen e krimit, ose në një farë mënyrë mund të jenë dhe bashkëpunëtor. Bashkëpunëtor e kanë fjalën për armbajtjen. Pra, tjetër kush e ka patur armën, që e ka mbajtur, dhe pastaj e kanë marrë vrasit. Por ai që e ka mbajtur, ai do përgjigjet për armbajtjen pa leje, në rast se nuk ka dieni për vrasjen që do bësh. Mund të ketë një person madhor? Urdhëro, mund të jenë madhor, patjetër. Kështu që në këtë aspekt, duke patur në konsiderat faktin që ne në fillim nuk e gjenim dot armën, atëherë u hos dyshimi, edhe unë e kam hedhur këtë dyshim, që një madhor e ka fshehur gjurmët e krimit, një madhor ka përkrahur autorin e krimit pas kryerjes së veprës penale, dhe doli që arma e zgjetur te gjykata e apelit, të hedhur atje në taracën e saj. Çka do të thotë që prokuroria, organi akuzës, po vepron, ka vepruar në të drejtim, a ka armë tjetër, a ka person tjetër, jam i bindur, është një çështje që do hetohet, kështu që në këtë aspekt nuk mundet ta paragjykoj dhe asta anatemoj organin e akuzës pa ditur se çfarë veprimi ka bërë dhe po bën dhe çka ka dosja brenda, se ndryshe pastaj do të bëjë rolin e një avokati edhe në studio tuaja, i cili nuk i di as emrin, çdo të thotë njëherë, po thotë organi procedurës, thotë. Ska organ procedurën këtë vend, pa ta kanë mbaruar 8 vjeçare, s'ka mbaruar të mesmen, edhe s'ka mbaruar as juridik, po i kanë bler diplomat, e thonë, organi procedurës, organi procedimit, daloj shumë në njëra tjetra. Kështu që nuk mund të shtje falë, edhe të them pasaj që fajin e ka prokuroria, sepse po fshehin, se nuk dihet ku shesha i autori tjetër dhe mund tjetë i këti apo i ati, këto janë paragjykime dhe nuk duhet ecim me të tilla, sepse e lëndoj më shumë familjen e viktimës dhe ne duhet të kemi respekt pa fund për familjen e viktimës, nuk duhet kur të politizojmë i gjithë të tilë, kur në kurës, se dhimbja atyre është dhimbja jonë, fëmija i tyre është fëmija i jonë, dhe si që qanë shpirti ati, na qanë shpirti dhe ne shqiptarëve tjerë, se kur në kurës nuk duham që fëmija jonë, sidomos në atë mosh, edhe me ato endrat shkëllqyra që kisha ideal, ti ikin atë mosh. Dhe për të kaluar sërish tek aktiviteti i SPAK, zoti Beqiri, folëm për një operacion për 21 urdhër arreste të lëshuar vetëm ditën e djeshme nga SPAK. Jo të gjithë urdhër arrestet janë ekzekutuar, sepse disa prej personave ndaj cilat ka dalë masa e sigurisë nuk ndodhen në Shqipëri, janë larguar nga vendi, por ne kemi edhe eksponentë rëndësishëm të politikës që janë tashmë përpara drejtësisë, presin gjykimin, ndërkohë që çështjet e tjera shumë delikate po hetohen nga SPAK. Cila do të jetë ajo dosje që do të trondis politikën shqiptare? Dhe cili do të jetë, le të themi, fati i eksponentëve kryesor që kanë bërë politikën e këtyre 34 viteve në Shqipëri? Problemi është këtë tronditja ka filluar, por shumë shpejt do të shikojmë finalizimin e 21 janarit, edhe kjo do të jetë tronditje shumë e rëndë për gjithë botën e krimit, sepse ai pandëshkueshmi i madh, ish president dhe ish kryeministër i vendit, i cili edhe vriste pa gjatë keq, edhe urdhëronte të bësh luftë civile, edhe bënte trafik të karburantëve, edhe të armëve kundër shqiptarëve të Kosovës dhe kundër Bosnjës dhe Hercegovinës e tjerë, edhe që bashkëpunonte hapur me fashistët serbë tjera me radhë, dhe që quante veten të pandëshkueshëm, ai e mori goditjen e parë, po do marri goditjen vdekje prurse, do thoshja unë, me 21 janarin, me gërdecin, me aferat e tjera, me vrasjet e 195 vetave në Tropoj, me urdhër dhe nën komandën e ti e të tjera. Kjo do tjetë tronditja tjetër e madhe. Sikurse tronditje që do t'i japi, do më thënë, në kuptimin e vërtet fjalës krimit të organizuar dhe korupcionit lartë shtetror, që ka
shkaktuar deri vrasje dhe ka urdhruar deri vrasje, do jetë ajo që kur të vi, do më thënë, që të ekstradohet dhe të jetohen mirë çështjet e Durim Bamit dhe e eksponentëve të tjerë të krimit të organizuar në këtë vend, ata do të nxjerrin urdhërues të disa vrasjeve. Ilir Metën, ish president i vendit, edhe familjen e tij, kështu që edhe në këtë aspekt do të jetë tronditje tepër e fuqishme. Por nga ana tjetër, janë në prag edhe shumë shpejt do ketë goditje edhe për Flamurnokën, jo thjesht dhe vetëm për ato afera korruptive që ka bërë këtu në Shqipëri, edhe që është shkallëzuar dhe nga vetë vetët, nga Gazvend Bardhi me shok, për çfarë afera ka bërë, edhe që nuk justifikohen ato pasuri maramendse që ka bërë për veten e vet dhe për familjarët e tij, duke marrë asete e apartamente e tjera deri në Sarandë, për vllaje, motër e tjera e për veten e vet, por do të dalin edhe probleme të tjera të trafikut të rënd, të drogave të forta, që Noka me bashkëpunëtorët e tij ka bërë, do të dalin ato ku i ka bërë, çfarë veprimtarie kriminale ka në Angli, me kë konkretisht, si ka bashkëpunuar me Fazlliçin, edhe për krime të tjera kundër Shqipërisë dhe shqiptarëve e tjera me radhë, dhe kjo do të jetë një dosje që do trondisi. Por do ketë edhe mjaft të tjerë, të cilët sidomos në këto të ekroçatit do të shikoni janë pleksur edhe majtas edhe djathas në krime me të vërtet të rënda, dhe që nuk janë thjesht dhe vetëm afera korruptive apo shpërdorim detyre, po janë edhe porosi vrasjes të atyre që u bëshin penges për para. Do dali edhe se si krimi i organizuar ka qenë thuaj se i lidhur ngusht me policinë e shtetit dhe krerë qarqesh do dalin të implikuar në krime të rënda, madje deri dhe në roje të parcelave të kanabisit e tjerë për të marrë pjesën e vetë nga ky trafik në vend që të ishin ata që ti parandalonin dhe ti luftonin këto krime. Jam i bindur për këtë, shumë shpejt do të dëgjoni, po edhe kallëzime të reja shumë shpejt do shikoni që do të jenë në dyert e edhe ju avokat do të çoni kallëzime të reja në SPAK dhe për kë konkretisht? Katër kallëzime të tjera që do të rëndisin, jam i bindur, do t'i dëgjoni. Do t'i dëgjoni shumë shpejt. Mund ta zbuloni njërin prej tyre apo është ende herët? Në lidhje me kë? Nuk i them për momentin sepse jam duke i kompletuar me provat e tjera, dhe në momentin që do t'i çoj në SPAK dhe SPAK do regjistroj procedimin penal, do të jeni të parët që do t'ua them një gjë të tillë. Zoti Peqiri, ju falenderoj shumë për prezencën tuaj dhe për të gjitha informacionet që ndatë me ne. Ju uroj një ditë sa më të mbar. Faleminderit. Dhe me këtë intervistë me avokatin Idajet Beqiri, ne mbyllim këtë transmetim i cili ka nisur në orën 9 të mëngjesit. Vazhdoni që ndroni me Top News, bashkë do të shihemi sërish nesër.